Iniciativa për Tiranën. Kështu i quhet takimi mes intelektualëve dhe ekspertëve më në zë në kryeqytet. Ky grupim i shoqërisë civile u mblodh në fillim të muajit prill, me synimin e qartë për të krijuar një zë më shumë, ku të mund të flitej dhe dialogohej për problematikat që kryeqyteti ka në funksion të zgjidhjes së tyre për një të ardhme më të mirë. Takimi i parë nisi pikërisht duke treguar arsyet pse ishte mbledhur dhe fal transmetimeve të drejtë për drejta dhe kronikave të lajmeve krijoi me njëherë audiencën e tij. Takimet e të mërkurave tashmë priten me interes. Këta njerëz, të cilët janë vlerësuar për kontributet e tyre në shoqërinë civile, dërguan edhe 2 ftesa të rëndësishme, veç atyre për shumë njerëz që donin ta ndiqnin aktivitetin në sallën e Akademisë së Ardheve. Ftesat ishin për kandidatin e mazhorancës për bashkinë e Tiranës, Lulzim Basha, prania e cilit nuk mungoi qysh në mbledhjen e parë, dhe e dyta për kandidatin socialist, i cili në 2 takimet që Iniciativa për Tiranën ka pasur, nuk ka qenë i pranishëm, duke argumentuar në distancë se ka një agjendë të ngjeshur elektorale përpara zgjedhjeve të 8 majit. Pedagogja e historisë Valentina Duka, pjesëmarrëse e këtij forumi, do të kërkonte një bashkëpunim më të madh të bashkisë me universitetin, ndërsa ekonomisti Zef Preçi kërkoi një bashkëpunim mes qeverisë vendore dhe asaj qendrore. Në anën tjetër, një nga mbrojtësit e trashëgimisë kulturore Artan Lame i kërkoi Lulzim Bashës se çfarë koncepti ka për qendrën e Tiranës, ndërsa regjizori i njohur Kujtim Çashku kërkoi një interes më të madh për artin dhe kulturën në Tiranë. Urbanisti, arkitekti Besnik Alie kërkoi ndërhyrje të menjëhershme në Tiranë në disa drejtime. E kështu me radhë u prekën disa nga argumentat më të qëndësishme me të cilat aktualisht përballet kryeqyteti shqiptar. Kandidati demokrat për Bashkinë e Tiranës u duke i vëmendshëm dhe pasi mbajti shënim gjitha vërejtjet, pyetjet dhe sugjerimet e folësve, e cilësoi këtë iniciativë si një mënyrë ku energjitë e këtij qyteti janë zgjuar dhe po rrjedhin në drejtim të këtij qyteti. Ajo që është e rëndësishme mbetet fakti se sa ndikim do të ketë zëri këtyre 31 intelektualëve në programet e kandidatëve për Bashkinë e Kryeqytetit, pavarësisht mos pjesëmarrjes ende në këtë forum të kandidatit socialist Edi Rama. Ai mbetet një arenë e hapur diskutimesh për çdo që do të kontribuojë për qytetin që jeton. Mi mbrëma të nderuar teleshikues që flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të hënë martë mërkur në orën 22:30 të njëjtën orën 21 në emisioni i cili që nga enjtja e kaluar në mënyrë ekskluzive i dedikohet zgjedhjeve lokale të 8 majit. Sikurse thash, për rreth një muaj do të jemi të fokusuar tek zgjedhjet lokale nga mesi prillit deri në mesin e majit, për një datë e cila është e rëndësishme për gjithë qytetarët, sepse lidhet me administrimin drejt për drejt të tyre, por nga ana tjetër është e rëndësishme edhe për situatën e tensionuar politike në vend. Në të vërtetë, në gjatë gjithë kësaj parafushate, por edhe në momentet e para të fillimit të fushatës, ka pasur një koment që lidhet ose një debat që lidhet me angazhimin e intelektualëve në atë që mund të konsiderohet fushatë elektorale, angazhimin jo drejt për drejt intelektualëve në njërin palë apo në palën tjetër, pra jo në renditjen e 2 kampeve, gjë që do ishte padyshim një gjë pozitive, por në një lloj supervizimi të intelektualëve ose të zërave profesionistë për qytetet, në një lloj supervizimi të kandidatëve të cilët garojnë për qytetet kryesore në vend. Vërtet, ajo që ka nisur me një sens pozitiv dhe duket ndryshe nga herët e tjera, ka qenë një iniciativë e nisur në Tiranë, një iniciativë e një numri intelektualësh të cilët me po i quaj rekordet shquara me rekordet njohura në fushat e tyre, të cilët përtej thjesht profesionit tyre kanë dashur të japin dhe një kontribut për qytetin, kanë dashur të shtojnë ose të rrëfejnë vizionin e tyre për qytetin, një vizion i cili në shumë raste nuk jo gjithmonë është i ngjashëm atë të kandidatëve të cilët garojnë dhe kërkojnë të marrin një numër sa më të madh votash, por pavarësisht kësaj zëri i tyre është gjithmonë i rëndësishëm, edhe pse shumë prej tyre kanë shpeshherë shikime të ndryshme lidhur me zhvillimin e qytetit. Unë kam ftuar sot 8 përfaqësues të asaj që u quajt Iniciativa për Tiranën, e cila në 2 javët e fundit, siç e keni ndjekur dhe në transmetimet televizive, ka kërkuar që të hedh idetë e saj ose të rendisë idetë e saj për Tiranën, duke ftuar 2 kandidatët kryesorë që garojnë për qytetin, pra kryebashkiakun e Tiranës, njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste zotin Edi Rama, i cili prej 3 mandatesh drejton Tiranën dhe kërkon një mandat të 4, dhe kandidatin e Partisë Demokratike ose Koalicionit Djathtë zotin Lulzim Basha, i cili është vendosur në rolin e sfidantit të Ramës kësaj here në një betejë padyshim shumë të vështirë në Tiranë. Por sikurse thash, ideja kryesore e këtyre intelektualëve është pyetjet ose mënyra se si ata e shohin qytetin dhe se sa vizionet e tyre përputhen me vizionet e kandidatëve. Po bëj prezantimin e të ftuarve në studio, duke nisur me zonjën Elsa Ballauri, drejtuese e grupit shqiptar për drejtat e njerëzit. Mirë mirë se keni ardhur zonja Ballauri. Zonja Nevila Xhindi, pedagoge në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirë se keni ardhur zonja Xhindi. Zoti Amik Kasorua, shkrimtar dhe përkthyes. Mirë se keni ardhur zoti Kasorua.
Zoti Alex Luarasi, dekani Universitetit Luarasi, mirë se keni ardhur zoti Luarasi. Zoti Alim Kosova, mjek, njëkohësisht drejtor i po quaj maternitetit tani, po duhet quhet spitali, Mbretresha Geraldin. Mirë se keni ardhur zoti Kosova. Kujtim Çashku, kineast, drejtuesi i shkollës kinematografisë Marubi. Mirë se keni ardhur zoti Çashku. Zoti Bujar Kapexhiu, kineast, regjisor. Mirë se keni ardhur zoti Kapexhiu. Pjesa më e madhe e shikuesve jam sigurt që të njohin dhe si karikaturist, pavarësisht se ju nuk e prezantoni veten në këtë aspekt. Është duke mbritur nga momenti në moment Grida Duma, pedagoge në Universitetin Publik, e cila ka moderuar pothuajse të dy debatet e parë, por sidomos edhe të dytin, ose ballafaqimet e intelektualëve, po e quajmë me kandidatët. Vërtet ka qenë një kandidat, nuk kanë qenë dy, por i kthehem tek thelbi i asaj që thash. Zoti Çashku, përse një intelektual, po e quaj, ose një njeri i cili ka lënë gjurmë në fushën në cilën është angazhuar, angazhohet përtej kësaj dhe për qytetin? Ose tenton të dalë nga i angazhimi i tij i vogël për shkuar një angazhim më të madh? Do me thënë kur... Përveç që është një angazhim gjithmonë i keq kuptuar. Pavarësisht nga kjo, vetë fakti që bën pjesë çdo qytetar po flas për qytetarët në Tiranë, është interesuar të di se çdo të ndodh me Tiranën, ashtu sikurse mund ta mësojë duke parë thjesht edicionet e lajmeve. Mendoj që unë them ne patëm mundësinë të shfaqemi si një numër 31, po mund të jenë mbase me qindra, mira, njerëz të cilët flasin nëpër shtëpitë e tyre, flasin nëpër mjediset universitare, nëpër ambiente të tjera, do të thënë, qoftë edhe nëpër kafe, e vetmja gjë që bëri disi më të veçantë këtë ishte sepse në fundit njerëz të cilët ndanin një, të themi, dashurit për bashkët, se si do të dëshironin që Tirana të kishte një pamje tjetër. Edhe pse jo vizione të përbashkëta gjithmonë? Nuk bëje fjalë për të patur vizione të përbashkëta, sepse në fundit vinim në kualitete të specialiteteve të saktuara, ishim profesionistë të fushave të tyre, dhe jam i bindur që askush nuk vinte atje duke menduar që nesër do të kishte një post politik. Dhe kjo ishte, do me thënë, divorci i parë, të themi, që e ndante atë koncept për ta konsideruar si një tryezë me një ambicie politike. Por kishte një angazhim politik, një anësi politike? Unë nuk mendoj se ka në një gjë politike në kuptimin që ne përdorim për termin politik, por kur thua një politik për Tiranën, një vizion për Tiranën, nuk e përjashton politikën, po ne jemi mësuar që çdo gjë ta groposim brenda 100 fjalëshit politik dhe me të konceptojmë je me mua apo je kundra meje, dhe si rezultat i tillë dhe ajo grupacion që ishte prej 31 vetash, pavarësisht nga pikpamjet, u përkthye a janë me këtë apo janë me atë tjetër, dhe prandaj mbeti një karrikë bosh. Ishit me njërën palë apo jo, zoti Çashku? Unë mendoj që iniciativa që u morë nuk kishte kur farë paragjykimi. Përkundrazi, fakti ishte një befasim dhe mendoj një dëm në këtë rast i madh për vetë zotin Rama, që përjashtoi veten duke lënë një karrike bosh në një moment ku 31 njerëz ishin... A jeni sigurt, zoti Çashku, që ju, ose si iniciativë, nuk keni qenë tendencios ndaj zotit Rama? Sepse në rast se ai sheh një tendencë, i lindë drejta të refuzojë. Edhe në qoftë se të mendojmë për një moment për t'i dhënë përgjigje hipotezës tuaj që unë kisha një tendencë, do ishte fare e mirë që zoti Rama t'ishte prezent. Megjithatë, siç u pa nga ato çka ne ngritëm atje, kishin bënë thellësisht me vizionet se çfarë ne dhe si e kërkonim dhe si e shikonim ne Tiranën, për mëtej ngjarjet që ndodhen, mendoj unë i kanë dhënë një lloj koncepti ndarës. Çfarë do të thotë në një farë mënyre, vetë mos pjesëmarrja dhe lënia e karrikës në bosh, mendoj unë ishte një fyrje e inteligjencës. Ishte një fyrje e specialistëve të cilët vinin, siç thash, vetëm me dashurinë për Tiranën. Pa asnjë lloj pravavije politike? Unë po ju them me bindje të plotë, së paku nuk marr përsipër të flas mendimet e të tërëve, por unë kam ardhur sepse mendoja që duke qenë të dy, apo jo, prezent të ulur, mbase mund të ishim të vlefshëm me mendimet që do të thonim, sepse unë asnjëherë nuk konsideroj kush është humbës apo fitus, në ka humbës apo fitus, në këtë rast mund të jetë çdo lloj politikani, i majt apo i djathtë, po një gjë ditë sigurt që fitus është shoqëria,
nga mendimet që thuhen, sepse qoftë edhe për njërin dhe për tjetrin, apo jo, mendimet që janë hedhur atje, unë jam i bindur që janë të vlefshme. Tani, që fakti që zoti Rama zgjodhi politikën e përjashtimit, do me thënë të këtij grupi, mendoj që në një farë mënyre i dha të drejtë njerëzve që ta bëjnë këtë gjë të takim si një interpretim politik. Po, zonja Gjindi, se dishet pyesë zonë Lurasi. A kishe një pravavi politike angazhimi juaj në këtë grupim? Unë mendoj ashtu siç ishte ideuar iniciativa, përveç se ishte një risi, përveç se ishte ajo që ne prej kohësh e kemi ndërruar për të qenë pjesëmarrje qytetare, nuk mendoj personalisht që kishte një agjendë të dytë. Plus që të mbledhësh 31 shqiptar bashkë nuk është dhe shumë e thjeshtë. Absolutisht, por 31 shqiptar, 31 mendje të ndryshme, 31 vizione dhe perspektiva të ndryshme për qytetin. Dhe ajo ishte ideuar në mënyrë të tillë, që ishte një seancë e parë, nuk ishte një dialog, ishte thjesht ne pozonim. Ishte ideoj dhe si u ideua? Ishte një iniciativë që lindi krejt natyrshëm. Unë isha në pjesën e grupit organizator, lindi shumë natyrshëm, u thirrën disa njerëz të tjerë, nëse donin t'i bashkëngjiteshin kësaj iniciative. Ishte listë hapur apo e mbyllur? Që do thotë një listë hapur që mund t'i bashkëngjiteshin? Në mënyrë të hapur, zotërinjt janë prezent, ne kemi bërë disa takime, kemi konsoliduar, kemi pjekur mendimin tonë, dhe arritëm në një herë të parë, e cila nuk ishte asgjë përveç se për të emëtuar një mesazh, një problematik, por t'ju dhënë një shans të dy kandidatëve për kryetar bashkie, ta përtypnin, ta mendonin, ta ideonin dhe për të lënë vendimarrjen e tyre për një debat të dytë. Të vinin, të mos vinin ishte krejtësisht në vendimarrjen e tyre. Por ne pozuam disa probleme që mendoj si audiencat që na kanë ndjekur, ashtu dhe televizionet që ne porçuan, absolutisht ishin pjesë të qytetit, ishin pjesë të nevojave, të problemeve, adresuam live në një audiencë shumë të specifike, të mirëfillt, qytetare, disa problematika me cilët haset që qytetari thjesht, ai më i vogli që është në çerdha apo kopësht, dhe deri tek më politik qoftë. Dhe unë mendoj ajo nuk ishte jo vetëm përjashtuese, por e kam thënë edhe dikun tjetër, në qoftë se zoti Rama dhe zoti Basha takohen për ditë në mënyrë të organizuar apo jo, me të gjitha llojet e shtresave sociale, duke filluar nga ato më vulnerabilet, deri tek ato më të mirat, ishte mundësia për të qenë përballë 31 intelektualëve të grupuar si një shtresëzim dhe të gjitha audiencës së tjetër. Ishte një mundësi për të shpalosur çdo lloj ideje progresive për qytetin e Tiranës. Zoti Lurasi, a kishte një pravavi politike gjithë ky organizim? Jo, absolutisht nuk ishte një pravavi politike. Ishte ashtu sikur se e thanë kolegët me shumë transparencë. Dhe unë u bashkoj të gjitha pohime. Cili ishte arsye e bashkimit tuaj personalisht? Po. Arsye e bashkimit tonë është kjo. Unë do përpiqem ta shpjegoj çik në një plan më të gjerë. Dhe kjo lidhet me rolin e intelektualëve në shoqërinë tonë. Dihet që shoqëria jonë në shoqëri e ndarë, ashpër, në dy... Shumë e polarizuar. Shumë e polarizuar. Shumë e polarizuar, historia është e gjatë, dhe që duket edhe në këtë fushat të fundit, me incidente, me përdorim të akteve të dhunës, me një retorik të ashpër, etj. Ky sfond i politikës shqiptare ka nevojë për një element të tretë, për një element zbutës. Dhe unë mendoj që intelektualët shqiptarë kanë vetëm të drejtë që të dalin në këtë pozicion, por edhe kanë për detyrë që t'japin një kontribut të tyre në zbutjen, po them, të politikës shqiptare dhe në sjelljen e saj drejt argumentave të cilat janë karakteristike për shtresën e intelektualëve. Në këtë kuptim, unë do të thosha që kjo iniciativë që u ndërmor në kuadër të kësaj fushate dhe që pati në fokus problematikën e qytetit të Tiranës, ashtu mund të vazhdojë dhe mund të shërbejë si një parlament i intelektualëve shqiptar. Forumi permanent. Një forum permanent i gjerë, me shtresëzimet nga më të ndryshmet. Pra ju po thoni duhet konsiderohet si një strukturë... Po, si një strukturë përfaqësuese e shoqërisë civile, e cila nuk është e zgjedhur, por është thjesht pjesëmarrëse dhe thot fjalën e vet, thot argumentat e veta, dhe do t'jetë në gjendje, mendoj unë, që deri në farë shkallë të imponohet politikës për të... Është një risi shumë e madhe, sepse zakonisht Nisma tilla diku mbeten rrugës, megjithëse nëse funksionojnë do ishin... E ka riskun. Jam i ndërgjegjshëm që e ka këtë risk, po unë them që është përgjegjësia intelektualëve për ta dhënë këtë kontribut për Shqipërinë. Zoti Kaserov, pse ju bashkuat se Nisme dhe si ju bashkuat? Sepse më pas do i pyes për vizionet që gjithsecili nga ju ka për qytetin. Po?
Më kujtoj se në ka bashkuar interesi që kemi për Tiranën, për qytetin tonë, për zhvillimin e këtij qyteti. Në ka bashkuar dëshira që të shohim një Tiranë sa më të përparuar, sa më afër Europës, sa më europiane. Se nuk mund Tirana e këtillë në qoftë ne vazhdojmë të shohim ato që shohim sot e kësaj dite në Tiranë, trafikun, plegrat, mos të rriti përmend të gjitha ato që u ngritën në 2 takimet që u bën, edhe për diçka tjetër, sepse shikojmë që mungon dialogu, shikojmë se mungon vullneti për të dialoguar. Unë nuk kujtoj se mund të ketë zhvillim pa dialog. Kur palët duan dialogojnë, përse do të tentoni ju t'i fusnin dialog? Sepse e kanë për detyrë të japin mendimin e tyre haptas edhe kur ndeshen me një mendim të kundërt me mendimin e tyre. Më falni, doja të toja vetëm një gjë. Problemet që ngritën 31 vetët në 2 takimet e tyre nuk kishin absolutisht asnjë karakter politik dhe po t'i shikonin gjitha çështjet që janë ngritur, janë thjesht çështje administrimi të qytetit. Nuk erdhi Rama, la inkarike bosh, më keq për të. Unë do doja t'ishte. Do doja t'ishte jo për të debatuar, se nuk ishte rasti të debatoj. Atje u ngritën probleme për cilat kandidatët për kryetar bashkie duhet të jepin përgjigjet e tyre. Pra, ishte vetëm kjo thjesht dhe nuk ishte asnjë probavi tjetër, po thonë. Pavarësisht nga mendimet politike të njërit apo të tjetrit, edhe nga qëndrimet politike, aty nuk u shpalos absolutisht asnjë pikë politike. Zoti Kosova, përse u angazhuat në këtë nisëm? Cili ishte shtysa? Unë në kundërshtim me paraforcit, unë shkova të përfaqësoj një parti. Dhe cila është partia që unë shkova me përfaqësua aty, më kam pyet një para ca kohësh, me quhet se s'po marrin vesh me djathtën apo me të majtën. I thash nuk e kam sekret. Unë jam me partinë e grave. Dhe kështu e mbylla kapitullin dhe me këtë qëllim shkova edhe në këtë ballafaqim. I bie jetë parti e fuqishme në Shqipëri, ku dominojnë të paktën me 7% më shumë se Shumë kanë për pjesë me punu dhe i përkushtojmë atyre. Edhe një nga motivet që edhe kam pranuar detyrën e drejtorit. Dhe Joakim Zili. Po ju kur është me shumit. Dhe ky që ka qenë motivi. Biles, kur mu më vjen në i telefon, sidomos ka miqe kështu, ti ke provu dhe vetë, kur më vjen në i mesazh, pyetja partem, gryja me bar, kur kthej përgjigje, edhe kështu e bërë dhe cili në fakt, i pa i qeshë dhe tha, jo kam problem tjetër. Dhe që më ftoi në i ballafaqim intelektualesh përballë 2 kandidatëve për kryetar, zotit Rama dhe zotit Basha, unë e quajta veten të privilegjum, që ato idera që ne i sjellim në kokë në punë e përditshme, ose ato probleme që i shohim punë e përditshme, të kemi mundësi për t'i thënë pak më hapur, ose për të rregulluar diçka dhe në të ardhmen për më mirë. Me gjithë pikpyetjen nëse do ju dëgjojnë apo jo. Unë them diçka ngjelet ose nuk është puna vetëm të na dëgjojnë. Ne në fundit secili nga ne që foli aty bëri një angazhim që ne jemi gati nesër pas nesër. Kushdo që të fitoj, mua më interesoi që puna e grave të shkoj aty ku duhet, ose Yzmeti ka shigrus që aty ku duhet, të shkoj në atë nivel që ne kërkojmë. Ka shumë lidhje gratë me qytetin? Pa diskutim, po. Kanë? Pa diskutim, po. Pavarësisht se te ne diskriminimi grus, unë e kam thënë herë në një mbledhje fillon qymë barkun e nënës me fjalë, që kur shef çuna gocë, shef se si rrudhen e se si shkojnë ato muhabete nga mbrapa pastaj, po nuk du të zgjatem te ky emision. Zoti Kavexhiu? Është e çuditshme që gjatë kësaj kohe gjithmonë na ka ndjekur pas kjo. A ka patur prapavi politike? Edhe unë pyetja më thelbësore që edhe unë doja bëja më shumë. Po, unë shikoj, po çuditërisht unë jam i bindur që nuk ka patur, por po them një dukuri që është mund të vijë edhe për të qeshur, por është e çuditshme sot kur shikoj gjithë këta që kanë marrë pjesë, gjithë janë veshur me gri. Edhe ti je veshur me gri. Do të thënë neutral. Do të thënë nuk kemi ngjyra. Kravatën roz. Po, e kupton. Se do, e çudit. Nuk ka në mënyrë absolute prapavi. Neve erdhëm të gjithë së bashku për të treguar, për të reflektuar dhe për të kërkuar diçka për Tiranën. Diçka për Tiranën apo për t'i dhënë një dorë ndihmë zotit Basha? Në mënyrën absolute jo. Por dhe në qoftë se Edi Rama nuk erdhi, bëri shumë gabim. Se ai njihet si sfidant. Të shkosh përpara një grupi që të brohoret, duar të roket, është shumë kollaj. Të shkosh përpara një grupi që të fishkëllen, atëherë të shkosh përpara atij grupit për sfidë, të debatosh me ta dhe t'i bësh të duar të rokasin. Kjo është burria, kjo është sfida. Ne nuk ishim asnjë. Jam i sigurt që ju nuk do ta fishkëlleni. Normal. Ai është
gjithmonë edhe aje di dhe shumë mirë vetë që është biku joni i hershëm, e kupton, që kemi folur, kemi biseduar, kemi lavdëruar dhe kritikuar, kështu gjë në këtë mes, ne nuk ishim asë edhe një gjë, do thonë, politike. Që lidhe me propavi politike. Zeja Ballauri, me qënë se ju keni munguar dhe u komentua gjatë si një kompleksim që lidhej me anësim politike të grupimit. Shiko, unë dofta, sigurisht ashtu do kuptoj, përsa kohë dhe ti pyetjen e bënë se çfarë anësie politike ka. Do me thënë, të gjithë janë predispozuar në këtë vend më shumë të shikojnë përkatësitë politike. Dhe jam e sigur, ndofta s'është pyetja jote personale, po ti përfaqëson në këtë rast, dhe ka vlerë. Ajo që unë do të thosha është që sa po mora këtë njoftim, them drejtën s'pata absolutisht asnjë një paragjykim, dhe nuk më interesoj të paragjykoja, sepse shumë kollaj ta bëjmë këtë, edhe në qoftë se unë mund të di se dikush që njoh apo ishin miqtë e mi të cilët mund të kishin, një pjesë e tyre kanë shkuar në atë takim, mund të kishin përkatësi ose mendësi të pozicionuara politike, kjo s'më interesonte. Pse? Sepse ajo qëllimi kryesor për mendimin tim ishte vënia përpara dy personave që pavarësisht se ç'donim ne që do t'i kërkonim, do t'i pyesnim, ata do thoshin përgjigjet e tyre. Dhe kjo është ajo që thatë që është një rast i mirë. Ishte një rast i mirë, një rast jo shumë i shpesht në Shqipëri, ndofta është një rast i rrallë. Dhe një qëllim i tillë për mua ishte shumë i rëndësishëm, sepse edhe një përfundim i tillë do ishte shumë i rëndësishëm, që t'i kishim të dy përballë. Për faktin që unë mora vesh që Rama nuk do të vinte, atëherë mendova se ai qëllim nuk do realizohej ashtu siç unë mendoja të ndodhte. Kjo është arsyeja që unë nuk mora pjesë as në takimin e parë, as në takimin e dytë. Unë jam shprehur në shtyp për këtë, megjithatë kjo nuk ka aq shumë rëndësi. Ajo që do të thosha është shumë e rëndësishme në këtë takim, në këtë iniciativë, është ajo që ne themi shpesh, që kemi një shoqëri civile pak cop-cop, kemi ca organizata, flasim për të drejtat e njeriut, flasim për drejtat e njeriut, flasim për drejtat e grave, flasim për shumë gjëra, por nuk kemi lëvizje. Dhe unë mendoj se lëvizja është pikërisht kjo gjë, që pas një interes, ose me interesa jo të çfaqura, do të thosha, për që në më e moderuar dhe më sakt, jo detyrimisht të drejt për drejta, por me interesin kryesor, me shqetësimin e qytetarit për këtë qytet, i thret përballë dy kandidatët kryesor cilët i pyet. Dhe në këtë rast, për mendimin tim, nuk kishte nevojë as për projekt, as për organizat. I pyet apo dhe ju sugjeron? Po ajo ishte ndofta ishte në formën e bashkëbisedimit, që për mendimin tim nuk mendoj se duhet të hesht me kaq. Kjo iniciativë ka nevojë të vazhdoj, të insistoj në mënyrë që të ketë një proces dhe të vazhdoj madje edhe mbas fitores të njërit apo të tjetrit. Do me thënë, nëse shkohet atje, nëse është shkuar dy herë, nuk është shkuar për show, për të thënë që ja, ne mund të bëhemi një 31 veta dhe të pyesim kandidatët, nuk është shkuar për hipokrizi, as nuk është shkuar për të ngacmuar njërën palë apo për ngacmuar palën tjetër. Është shkuar vërtet me dëshirën e mirë, me shqetësimin e madh qytetar, që të kemi një përgjigje, ama përgjigje serioze për këtë qytet. Ai që ka dhënë një përgjigje, kushdo të kishte qenë, kushdo që të jetë nga kandidatët, është mirë që premtimin ta mbajmë, sepse ne shquhemi për një vend dhe për ca politikanë të cilët japin premtime dhe pastaj premtimet i merrera. Domethënë kjo është unë mendoj që ky lloj takimi vlen shumë për të, dhe ka shumë vlera në vetvete. Domethënë ka vlerë për vetë shoqërinë civile, e cila tregon që mund të ketë edhe lëvizje, domethënë kjo është për mendimin tim një shembull i fillimit të një lëvizje, ka vlerë për politikanët, ka vlerë sidomos për opinionin e gjerë, dhe sepse për fat të keq njerëzit gjithmonë komentojnë me mua apo kundër meje. Dhe kjo në një farë mënyrë zbut atë anësinë dhe pozicionimin politik të njerëzve të thjeshtë, të cilët kanë qejf që patjetër të kapen diku, se ju duket sikur forca e madhe e politikanit i bën dhe ata më të fortë. Ka një vlerë dhe psikologjike shumë të rëndësishme. Duket se të gjithë jeni bashkuar nga ajo që thatë shqetësimi për qytetin, që tha zoti Çashku. Zoti Çashku, nëse unë ju pyes konkretisht, cili është shqetësimi më i madh që ju keni për qytetin? Cili është vizioni i përmbledhur, ose vizioni mund të jetë shumë i gjerë që ju keni për qytetin? Thënë ndryshe, në momentin që dolet nga shtëpia për shkuar në këtë takim, cilat ishin ato gjëra që ju doni t'i pozonit kandidatëve? Ta mbyll këtë vetëm kapitullin ato që në çdo vend perëndimor apo jo quhet si një brainstorm ose si një think tank. Çfarë do të thotë? Që pjesë specialistë të shoqërisë
japin mendime, bërthama universitare japin mendime, dhe politika, dhe kur thua politika nuk është pra njëri krah apo tjetri, por flas për pushtetet, dhe në këtë rast si ligjvënësit ekzekutive apo gjyqësori, fillojnë përpunojnë idet që i gjenerojnë këto lloj strukturash që në një farë mënyrë mund të quhen si syri i tretë i shoqërisë. Dhe këto e ruajnë një shoqëri për të mos u polarizuar. Tani të vim ke pyetja juaj konkrete për të thënë përse dhe me çfarë mendimi dola. Unë mendoj që fakti që është një shoqëri e polarizuar vjen si rezultat i faktit që neve jemi jo shumë vizionar. Do me thënë, në fakt, duke qenë se gjithë spektri i shoqërisë është ngushtuar me atë dy fjalshin me mua ose kundra meje, ne kemi humbur fuzionin social të shoqërisë. Kam përshtypjen që kështu ka qenë për një kohë gjatë. Mendoj, pa u futur në historikun... Ose ka qenë vetëm me mua, se po t'ishe kundra meje, isha ati kus... Më falë, nuk është çështja edhe në atë kohë, me mua apo pa mua ndëshkoheshe, edhe në këtë kohë, në një formë të sofistikuar, me mua apo pa mua, prap pret ndëshkimin. Tani, problemi është nëse do të krijojmë balanca të caktuara në shoqëri, mendoj, ai që unë e quajta si një këshill, të themi, i qytetar pranë bashkisë, unë e cilësova si një këshill i fisnikëve, të cilët në një farë mënyrë nuk janë të punësuar, nuk paguen, nuk presin postin politik se ku do në çkarike do ulen, por ama janë njerëz të cilët në një farë mënyrë janë gardian në konceptin e, si thuash, watchdog, që qëndrojnë, vigjilojnë në atë që në një farë mënyrë dhe në qoftë se nuk i dëgjon politika, së paku shoqëria është shumë e vëmendshme ndaj tyre. Sepse ne e dim fort që kur na ndodh ndonjë fatkeqësi ne thrasim specialistin. Do me thënë, qoftë edhe po të ndodhi një përmbytje, do thrasim njerëzit e hidrocentralit, ose dëgjoja dje ato të naftës, nuk e di, në televizionin tuaj apo se ku ishin, do me thënë për gjithë katastrofën se çfarë po ndodh, do me thënë me heqjen e specialistëve. Po mos shpërndahemi, unë nisa si njeri i kulturës, unë nisa me një ide, fakti që unë jam antar i Akademisë Europiane të filmit, mirë thash, disa herë jam ndodhur në forume të tilla europiane dhe kam parë ambicjet e kryeqyteteve të ndryshme të cilat programojnë për të qenë kryeqytet i kulturës europiane. Dhe mua më erdhi kjo gjë në kokë dhe fillova të shfletoj për të bërë kryeqytet i kulturës europiane është gati si një proces si kemi ne, si do antarësohemi në NATO, apo jo, programojmë, plotësojmë kushte, për të bërë antar të Bashkimit Evropian duhet patjetër një plotësim kushtesh, ashtu sigurse edhe për të qenë kryeqytet i kulturës europiane duhen disa kushte, vendi respektiv të plotësojë. Në këtë drejtim, duke menduar thash me vete, po mirë, çfarë mund të plotësojmë nga këto kushtet? Kur neve jemi një vend kryeqytet me 800.000 banor, të themi, dhe vetëm me një sallë kinemaje, se Kristalin dhe atë tjetrën e bëm Sheratonin, i kanë kudo në supermarket apo në për hotele kanë. Dhe atëherë thash, a plotësojmë në kushtin minimal. Në Europë, kushti minimal do 80.000 banor të kenë një sallë kinemaje, një sallë teatri, pra është kusht, pak të gjë. Ti nuk mund t'jesh pjesë e pretendimit. 80.000 banor, një sallë teatri, sallë kinemaje. Bjerë kishim 10. Dhe atëherë, unë nisa nga ideja dhe konkluzioni më erdhi, por ne s'kemi politika policentriste, prandaj, se në qoftë se ne do niseshim të kishim patur konceptin e politikave policentriste, ne nuk do mendonim, apo jo, se si çdo gjë duhet ndodhi te Kali i Skënderbeut. Dhe gjithë betejat tona politike, kulturore, qoftë edhe tani, do me thënë, duhet patjetër të lidhemi dhe rrethat i sheshit, sepse atje kemi ngushtuar ne veten. Pra jemi futur në një tenxherë në presion, dhe nga ku mendojmë që mund na burojë. Ju po thoni që Tirana kulturore duhet shtrihet dhe në pikat ndryshme të zhvillimit të qytetit. Ajo që ishte propozimi konkret më pas, që të ndërtoheshin 11 qendra multifunksionale. Me qendër multifunksionale, unë nuk konceptoj vetëm shfaqjen e filmit, vetëm teatrin, galerin, bibliotekën, por në të njëjtën kohë, duke studiuar karakteristikat që kanë zonat, çfarë do të thotë nëse neve kot po ju them një ide, por mendoni që në zallë herë kanë qenë një pjesë e madhe e armatimeve. Kudo që të shkosh, në çdo vend të botës kanë muzeet e armëve. Neve dikur,
dhe në atë kohë, në vitet, mbase profesor Luarasi ju duhet ta mbani mend, kemi pas muzeun e armëve dhe ka qenë te rruga e barikadave quhet. Ai është shëmbur, është dukur, ka qenë dhe e bukur. Si ndërtesë, po mbanim armë të viteve para luftës, pastaj luftës parë botërore, pastaj luftës dytë botërore. Pra, tani bëhen në Beograd, po grumullojnë për të bërë një ekspozit vetëm për këto spaletat. Do me thënë, gjithë vëndet përpiqen në një farë mënyrë të ruajnë albumin e shtëpisë tyre, sigur se çdo familje nga ne përpiqet. Në këtë rast, thosha me vete, kush mund të jetë karakteristik në kodrën e priftit? Kush mund të jetë karakteristik në selit? Dhe atëherë ne fillonim, krijonim një hartë me profit ekonomik. Më fani edhe njërë, se them të gjithë e kam insistuar, kultura... me i fatur të lartë ekonomike, se kërkojnë i fatur gjithë. Absolutisht, problemi shtrohet. Ju them, neve i kemi të gjitha këto sheshit, mos të shkojmë më largë. Neve kemi këtu në Kino Studio, juve jeni këtu, kemi akoma të kyçura, makina të 1100, të 30-ës, të 20-ës, të 60-ës, dhe ato në akuariume, mund të futen dhe në oborin e Kino Studios deri tek arkivi mund të tregojnë dhe fëmijët e kopsheve, fëmijët e shkollave 7-vjeçare fillojnë dhe shëtisin dhe shohin historinë e vendit, po flas për këtë këtu. Po unë po ju them nëse do mendonim që do ndërtonim në kodrën e priftit për shembull thjesht artin alternativ. Ç'a kuptojmë me art alternativ? Do të ishte instant art, do ishte body theater, do ishin gjithë forma të reja ku gjithë to të rinj që mbarojnë shkollat në vend që pasi kanë përfunduar dhe janë me mjaft talent të bëhen kamarier ose të lërin ke tregu i këmbimit të valute, prandaj do thoshja kjo gjë do të krijonte një fuzion tjetër. Dhe unë mendoj, ja pra zotri, edhe një herë, nuk ka, më falni, edhe një herë, neve duhet mendojmë së pari idet dhe në qoftë se ka ide vim para. Neve kemi patur fobinë se jemi barqet u rritur akoma, kur do ngopim barkun se pastaj do na vinë idet. Dhe kjo ishte teza spekulative e gjithë materializmin dhe marksizmin. Mbushni barkun që të mendoni. Nësa e kundërta është, në qoftë se ti mendon, sigurisht do të kesh mundësinë. Çfarë të mendoj kryetari i bashkisë përpara se të çashku? Rrugët që duhen shtruar. Këtë drejt që do vim, po unë nuk mendoj edhe një herë kur mashtroni problemin kryetari i bashkisë, ju më projektoni kush do jetë bariu i kësaj shoqërie. Unë flas për politika ekstensive. Qa do thot politika ekstensive? Pra atë që zoti Luarasi e ngriti decentralizim. Dhe përse në këtë rast pëlqeva dialogun që bëri zoti Basha, sepse ishte i vetmi që e konceptoi përmes delegimit pushtetit. A i tha, nuk jam unë, por janë specialistët dhe i quajti qytetarët. Pra në një farë mënyre, koncepti për të deleguar pushtet në shoqërinë shqiptare është një koncept krejt i ri. Neve jemi si të përqendrojmë pushtete. Neve jemi si të ndërtojmë strukturën vertikale të shoqërisë. Sepse në Shqipëri ka funksionuar më mirë përqendrimi pushtetit se delegimi pushtetit. Prandaj dhe ka qenë frika, më fani edhe njëherë, unë ju kuptoj juve shumë mirë, prandaj dhe është frika për të takuar me intelektualet. Se intelektuali është pjesë e politikës ekstensive, nuk është pjesë e politikës vertikale. Dhe duhet dini një gjë, në të gjitha korat, shenjat e para të autoritarizmit është qëndrimi ndaj intelektualëve, qëndrimi ndaj specialistëve, sepse ato sillnin argumentin ekstensiv shoqërisë. Ato e mendojnë shoqërinë si fuzion të plotë social, nuk e mendojnë që kush do jetë bariu që do shpëtoj. A e mendon kur ju dëgjojnë me këtë ide zoti Çashku se sa e çuditshme mund t'ju duket qytetarëve të Tiranës kjo? Më fani, edhe një herë, nuk i paragjykoj, unë mendoj që qytetarët e Tiranës mbase për faktin që nuk janë të dëgjuar dhe unë nuk dua t'ju them të fyje absolutisht asnjë gjë që ju bëni, ju përshëndes për gjithçka që ju keni krijuar për emisionin Opinion, por mendoj në një farë mënyre rrethet vicioze të krijuara të politikës, ku në qendër janë vetëm politikan, i kanë dhënë të drejtë që në një farë mënyre mos të dihet ore çfarë mendon shoqëria shqiptare. Ne kemi krijuar një rreth vicioz, virtual, që nuk e lexojmë dot shoqërinë shqiptare se çfarë mendon ajo realisht. Po ne themi çfarë mendon politikani ose çfarë mendon opinionisti. Po se çfarë mendon shoqëria neve këtë gjë. Prandaj unë i kam thënë zotit Basha atë ditë. Më fani, i thash, po fjala që dëgjoj referendum, më duket për herë të parë gjëja, pse referendum? Po referendum bën dhe një shkallë. Në një shkallë në një pallati, ti ke të drejtë të bësh referendum. I thua, këtë shkallën nuk mund të ta bëjmë. Zotri, në qoftë se mendojmë, se njohim votimin në fund. Më fani, në qoftë se neve nuk përdorim termat politik,
se me termat politik, kush do jetë referendum në politikë është edhe gjë, por sa do vendosësh ti që ju e dini fort mirë, mendoni juve që na umve që më fani, Jeronin Derada ka patur bustin tek Tirana re. Ju kujtohet apo jo? Mendoni ju se qa mund të ndodhte në një vend tjetër të botës të merrte dikush dhe ta shkulte bustin e Jeronin Deradës. Do bëj pa tjetër. Një referendum i atij kartieris së paku. Duket se e ka vënë në hyrit brenda në pallat. Më fani edhe një herë, se ku, sepse nëse themi pastaj do vim edhe ke Unë desha të ndryja, më falë qashku, vetëm në 2 gjërat vogla. Në lidhje me qytetarët e Tiranës, që ne jemi mësuar të themi që njerëzit janë tepër të politizuar dhe ne kemi një frazë shumë shabloniste në lidhje me këtë. Dhe unë jam shumë e sigur që nuk është ashtu. Dhe në fakt, dhe në qoftë se një pjesë e madhe, dhe më thënë një përqindje e madhe mund të jetë ashtu, përsëri ne duhet shkojmë të ai mendimi cili vërtet është i mençur, është i matur, dhe këtë unë e shikoj shumë shpesh te njerëzit sa më shumë kalon koha. Kjo tregon që qytetarët janë të lodhur me politikën abstrakte, janë të lodhur me premtimet abstrakte, duan diçka shumë konkrete. Këtë e shoh në intervistat e ndryshme që marrin televizione ndryshme të njerëzve që ecin rrugës, janë mendime jashtëzakonisht të vyera, të mençura, ku njerëzit ndjehen dhe tregojnë hapur që janë lodhur. Do të thënë ata kërkojnë një fjalë të mirë, kërkojnë një shpëtim të vogël, dhe nëse ne do ta elaborojmë këtë lloj iniciative, e cila mund të jetë shumë e gjerë, sikurse u tha që në fillim që s'janë kaq pak njerëz, janë me dhjetra, me qindra njerëz, akoma më shumë, por të jemi insistent në atë që kemi, unë mendoj se shoqëria vetvetiu ka nevojë do ndryshojë natyrshëm. Ky është një lloj edukimi, kjo është një shembuj të tillë. Jo, unë e vendosa në kontekst tjetër, se kur zoti Çashku flet për projekte të tilla duken jashtë kontekstit zhvillimit sotëm. Jo, nuk është jashtë kontekstit, sepse të ruash një banesë të vjetër, mendoj unë, të Tiranës, të bësh një plan që të ruash banesat e vjetra, të bësh një plan që të kesh strategjinë e qytetit, është gjëja e parë, aja që mund të bëj një kryetar bashkie. Unë nuk e di çfarë mund të bëj një kryetar bashkie, nëse nuk bën planin afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë qytetit ti. Kjo është për çdo punë që ne marrim përsipër të bëjmë. Provo të bësh edhe një shkrim të bësh, do dish çfarë do shkruash në atë gjë. Do ulesh dhe do kesh një plan në kokë. Pa plan në kokë nuk mund të bëj, dhe në këto që tha Çashku janë pjesë e atij plani, janë copzat e atij plani. Dhe nuk janë copzat e paralizueshme. Kur e bëni ka disa pika më të rëndësishme, më pak të rëndësishme, po ka prioritete dhe ka prioritete që janë jetike, sepse lidhen me përditshmërinë dhe ky vend që është në emergjencë permanente. Unë do pyesja për shembull, nëse do isha atje, do pyesja për prioritete të tilla, për shembull çfarë bëhet me minoritetet në këtë qytet. Sa akses kanë komunitetet e ndryshme të zhvillojnë kulturën e tyre, të kenë edukimin e tyre, të marrin pjesë në qeverinë lokale, do me thënë ka shumë gjëra cilat lidhen drejt për drejt me jetën njerëzore, siç the vetë. Por çështja e prioriteteve nuk është një çështje ngrirë. Prioritetet janë 1 vjeçare, janë 2 vjeçare, janë 3 vjeçare, dhe pastaj përsëri prioritetet lëvizin. Kështu që tërë ai plan që tham ka nevojë për një thjesht të kesh dëshirën e mirë, mençurinë, talentin, mundësin, delegimin e punëve, që është shumë e rëndësishme, specialistëve, dhe ajo që është shumë e rëndësishme pastaj të dish vërtet se ku do t'i marrësh ato para, sepse ti mendove që çështja ekonomike nuk është më kryesorja. Në qoftë se ke ide të mira, parat gjenden. Ç'do të thënë kjo që do të thënë që mund të bësh lobime shumë të rëndësishme, sepse tashmë nuk je thjesht një NGO, edhe një NGO po ju them, në qoftë se di të bëj lobime ashtu siç duhet, dhe për qëllimin që ka marrë përsipër të bëj, është shumë e suksesshme. Dhe edhe 3 veta në qoftë se duan të bëjnë, dhe ata diem që kanë hapur atë shërbimin e bicikletave në Tiranë, jam e sigurt që do gjej mundësira shumë të mira për ta zhvilluar atë, nëse vërtet dëshira është e mirë dhe qëllimi i mirë e justifikon punën e tyre, dhe ashtu do ndodh. Do të thënë, unë mendoj se ka një nuk është pengesa e madhe. Platformë politike pastaj, ju mund të bëni platformë politike ty një zgjedhje për ta implementuar këtë. Ti mendon se ne vërtet nuk e kemi këtë ide? A më mirë, pa kjo është gjë tjetër pastaj. Mos e do na ngatrosh pastaj vërtet me politikën. Dhe Kasoro, cili është shqetësimi që keni ju për qytetin? Se ju pyeta gjithsesi. Unë do të lidhem me atë që tha profesor Luarasi dhe Çashku. Policentrimin. Unë jetoj në lagje që ka 70.000 banorë. Që është? Komune Panisit. Që ka qenë një fush me lulkuqe.
që është ndërtuar në mënyrë barbare, që trotuaret janë bërë 20 cm. Ka vende që janë bërë trotuaret 20 cm, nuk po them ku. Ka 70.000 banor dhe nuk ka asnjë bibliotek. Ka sallën e kinemas të Kristalit, që përmendi Çasku, po nuk ka absolutisht asnjë lloj aktiviteti tjetër. E dini ju sa bare e sa restorante ka në atë lagje? Po e dini ju, profesor, se sa të ardhura sjellin baret dhe restorante? Këtë e di. Po di dhe këtë tjetrën. Edhe do të them që në Tiranë më kanë thënë, edhe njerëz që merren me këtë punë, që ka 8.000 bare. Sa biblioteka, sa salla leximi, sa biblioteka ka në Tiranë, sa kinema, 1-2 kinema ka në Tiranë, por kjo është Tirana që duam. Po a ka qenë nevojë etike e këtij komuniteti për të pasur biblioteka? Sepse po të ishte një nevojë kaq e fortë, do ekonomia e tregut një familje ka munguar dhe puna për të edukuar këtë nevojë. Kush flet për librat? Kush nxit për leximin e librave? Po e dini se sa kafe internet ka Tirana sot? Blendi, vetëm një parantez tamam për këtë. Ja kush është qëllimi dhe detyra e bashkisë në këtë rast, që në një sipërfaqe të vogël të mos jap lej vetëm për bare. Bare duhet jenë në një sipërfaqe të konsideruar. Po kjo është detyrë e bashkisë për lejen e barit. Jo. S'është ashtu. Nuk është ashtu. Blendi, ti t'ka pushtuar pesimizmi, Jo, unë po ju bëj pyetje normale që bëhen në shoqëri. Ke një pesimizëm për të ndryshuar. Do ndryshojë. Po se ela është për gjysmë. Në çdo qytet normal kjo ndodh që në një sipërfaqe të caktuar ose nëse në një rrugë do kesh 3 supermarket, nuk je i lejuar ti kesh të treja. Do kesh vetëm një dhe pjesa tjetër do jetë e alternuar me barin, me librarin, me të gjitha ato që i duhet komunitetit. Kështu është, Dhe unë kujtoj, unë kam punuar shumë vjetë në ndërtim dhe kam disa ide për urbanistikën. Dhe unë kujtoj që këtu është defekti i madhi i bashkisë gjatë gjithë këtyre viteve, sepse nuk ka një plan urbanistik, nuk ka ndjekur asnjë lloj kriteri urbanistik, edhe ndodh kjo që në një rrugë ke 4 bare apo restorante ngjitur njëri me tjetrin, ke 3 farmaci, ndërsa një rrugë tjetër nuk ke farmaci. Mund të shkosh në rrugën me Smyrëshyrit, çovësh gjithë dyqanet e perdeve të Tiranës. Ka disa kritere për shpërndarjen, për atë që përmendi Çashku, për shpërndarjen e gjithë aktiviteteve në një qytet. Kjo politikë në Tiranë nuk është ndjekur. Unë nuk kujtoj se është në nder të qytetit dhe as në të mirë të qytetit. Do të shtoj edhe diçka tjetër. Pyetjet ju u bën, ose çështjet që u ngritën Bashës, do të ishin ngritur Ramës njësoj. Pa hequr asnjë presje, sepse janë probleme për Tiranën, problemet e Tiranës, nuk janë probleme politike. Jo, padyshim. Zoja Duma, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Cili ishte vizioni juaj për qytetin? Pyeta zotin Çashku, me çfarë ideje u nisët ju për të pyetur kandidatët në momentin e parë? Për cili ishte shqetësimi për qytetin që ju bashkoi në këtë grupim? Pare ju jeni duke bërë sa pyetje të cilat mua her pas here më ngren shumë adrenalinën e përgjigjes. Do me thonë, jeni duke thonë sa të ardhura sjell një kafene dhe nuk i sjell dot një bibliotek. Kjo është logjika patjetër. Jo, kështu do të pyeste çdo njeri i cili do ishte duke dëgjuar në televizor. Po. Tani në këtë logjik ai njeriu. Po mua m'pëlqen të rri më shumë biblioteka bombar. Jo, nuk po diskutojmë për opinionin tuaj personal, po diskutojmë pikërisht për këtë pyetje që jemi shumë në diskutim, ekonomia e tregut duhet të jetë ajo ekonomia e lirë. Pjesë e kësaj lirie jemi dhe ne. Do me thënë, logjika e të imponuarit në një ambient me ca norma dhe me ca situata tjera vlerore, jemi dhe ne. Kjo edhe ne pjesë e ekonomisë tregut jemi, nuk jemi irracional në gjithë gjendjen tonë. Në logjikën e ekonomisë tregut, ashtu siç e shtruat ju pyetjen me shumë vend, do të ishte që në gjithë vendet kapitaliste mos kishte aq biblioteka, se ne i referohemi perëndimit kur themi që ka një normë, ka një. Jo, janë shoqëritë që i kërkojnë, thash këtë gjë. Nuk është e vërtetë që janë shoqëri. Është një shoqëri. Nuk ka pasur në historinë e njerëzimit. Evolimi i shoqërisë çon tek kjo. Evolimi i shoqërisë vjen nga lart poshtë, nuk vjen ndonjëherë nga poshtë lart. Evolimi i shoqërisë vjen nga një grup i cili e vet quan merr guximin ta quaj veten, një grup i cili her pas here do të jap shoqërisë sa vlera, ku përfshihet logjika e edukimit, ku përfshihet logjika e infrastrukturës më qytetare etj. Nuk ka shoqëri të cilat na kërkojnë për cilësi nga poshtë lart. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Prioriteti im personal si logjik e asaj fakti që unë nuk arrita të them ndonjë gjë për qytetin, sepse zërat ishin kaq të shumta që nuk pata unë mundësi në aspektin e moderatorët. Jo, prioriteti im i parë është nisur nga pikpamja që e zoti Çashku
apo e zonjës Ballauri që është në fakt e depolitizuar, por është në anomi të plot. Problemi parë i imi si personazh i cili shikon shoqërinë shqiptare është a ka mundësi që kjo shoqëri të përfshihet me një zë të vetin në një moment caktuar, me një diskutim, me një ligjërim. Në të vërtetë, dhe kjo është një mënyrë. Jo vetëm nëpërmjet votës. Vota është një institucion i edukueshëm. Vota ne nuk na prodhon asgjë, nëse nuk dim se kujt ja delegojmë. Vota nuk na prodhon asgjë, nëse ai që e delegon votën, pra votuesi, nuk është i ndërgjegjshëm se për çfarë po e delegon votën. Kur ne diskutojmë vendet varfra apo vendet pasura, një nga problemet e mëdha dhe ju e dini e keni diskutuar në emisionet tuaja është që vendet që kanë një standard shumë të ulët të zhvillimit dhe të ardhurave përfryn, kanë një problem të madh që prodhojnë sisteme politike, të cilat her pas here riprodhojnë vetveten dhe nuk krijojnë asgjë nga pikpamja e progresit. Kush është mënyra për sa kohë që jemi në burime të shtrënguara dhe të jemi shumë të detyruar të elaborojmë gjithë burimet e shtrënguara ekonomike të një vendi të vogël dhe relativisht jo të varfër, por relativisht me probleme, është të bësh këtë lloj formati, i cili është një format që duhet të inspirojë njerëzit të kuptojnë kush është pozicioni i tyre në shoqëri dhe kujt i drejtohen dhe për çfarë. Meqense kolegët i pyeta dhe ju nuk kishit mbritur akoma, ky lloj pozicioni është që të mbështesësh njërin kandidat kundër tjetrit? Shiko, dëshira e para unë nuk kthej absolutisht përgjigjen jo dhe po, sepse më duket totalisht ordinere të kthej këtë përgjigje. Unë mendoj që në një demokraci problemi më i madh është rregullat e lojës. Për sa kohë kjo iniciativë, për sa kohë ky grupim njerëzish ishte i hapur, ishte në të gjithë formatin e vet, me rregullat e lojës më transparente të mundshme, ofroi mundësinë që kushdo, jo vetëm kandidatët, të jepnin edhe ata që sot bëjnë opinionistin, sepse në këtë Shqipëri ne nuk flasim për element si Big Brotheri, por flasim për një zë të intelektualëve dhe pse mblidhen këta. Kur bota krijon logjika si Big Brotheri për të krijuar një zë të shoqërisë, qoftë edhe për gjërat më rutinë në botë, kur ngrihet një grup intelektualësh, një pjesë opinionistësh apo analistës thonë çfarë ka të tmerrshme këtu. Unë nuk e di çfarë ka të tmerrshme në një format transparent i cili respekton, të më thoni kush janë rregullat e lojës që nuk janë respektuar dhe nuk më intereson fare se si lexohet djathtas apo fmajtas, nëse krijojmë shumë konfuzion në këtë jam shumë e kënaqur. Zoti Kosova, ju thatë që jeni me partinë e grave. Kishit një pyetje, një shqetësim në momentin që u drejtuat ndaj kandidatëve? Tentuat ndaj kandidatëve, se një kandidat ju drejtuat në fund. Desha me thonë diçka t'i bashkojmë pak kolegëve me fjaltun bisedë. Në vitin, tash më vjen ndërmend, në rreth vitit 93-94 ndodhesha në Zvicër. Ishe kulmi i dimrit, në një shtëpi shumë të ngrohtë dhe për herë të parë pashë ngrohtë edhe nga poshtë apartamenti, me bluza kështu me më të shkurta, dhe po shifja në penxhere një bukuri që dhe sot e kam në sytë e mi. Don ca breda të zbukuruar me borë natyrshëm, duke sikur e kishte vënë dorë njeriu. Dhe për të mos e zgjat shumë këtë përshkrimin e kësaj bukurie, i zoti i shtëpisë më thotë, "Ç'a ke doktor?" Thash, "Sa bukur." Edhe vërtet më doli kështu. Tha, po ju në vendin e ju, i tha, i grit me, më tha mua. E mamën të shkëm i kavaje, sa që edhe i leshin dhe kështu për gjysë, do një 20 cm. Ishe kështu breda të sakatum. Po bashkë ishim pa dhe këtë skemë. Dhe vërtet më kujtu kjo dhe i ktheva përgjigje, thash, një gjoj, thash unë. Atë bredhin i thash unë, ti e sheft me syne bukurisë sepse e shumë grodë dhe i ke gjitha kushtet të në shpi. Po në qofë se një njeri ka shpin që i fry nga gjitha anët, i ka fëmijë që po i mërdifin. Emergjencë permanente. Ajo e shef atë bredhin si mjetë shpëtimin për këtë dimra, e thotë e mbjellin prapë të kaloj këtë dimrë unë njërë, të ngrofë kalamat. Kështu që dhe qytetin, unë mendoj që grupet të ndryshme të shoqërisë dhe individ të ndryshme e shofin si pas interesit tyre. Kuptoj që dikush duhet që të eci më përpara, po në fundit janë disa grupe shoqërore që duhet ndihmu me ndihmën tonë ose me ide dhe me kështu. Cili shqetësimi juaj për qytetin, kryesori? Tashi, unë si qytetari këtij vendi mund të sjell shumë mendime, por unë duhet të përqendrohem tek ajo sektor që unë mbuloj. Po. E para, që janë nëna Shazan, dhe i dyti që të kenë punësi, sepse punësimi sjell gjithë. Pra kryetari i bashkisë nënave Shtatzan. Grave Shtatzan se nëna. Kjo të regoj që se keni dëgjuar atë, se edhe kështu keq kuptime në komente ka pas me fjalë ndoshta, po. Ideja ime është kështu. Një po ju them ja dy të dhëna që afërsisht sipas llogarive të mia duhet të jenë ja 8-9.000 familje që janë me asistencë. Po. Me asistencë do thotë që ti ke dhënë një copë bukë. Që dhe këto në asistencë, në rastet caktuar me bashkia duhet t'i angazhoj për punë të ndryshme. Ore thotë, unë t'jap ty asistencë,
Po merë dhe me bë këtë punë, unë të shtoj dhe diçka tjetër të plotësoj këtë asistencën, ose dhe e kontrolon. Ore, është vërtet ky njeri që është asistencë, apo abuzon? Ka qenë një periudhë që shkonin me Benz për të marrë asistencën. Tashi, kjo duhet pa e parë. E dyta, vërtet familje që janë asistencë, është vështirë që ta ndjekin shtatzënësinë siç duhet, dhe që të mos e ndjekën shtatzënësinë siç duhet, do thotë që ti lesh se janë familje me shumë shqetësime, me shumë halle. Absolutisht po, dhe edukatë shëndetësore jo në nivelin e durë etj, kështu që kontakti me personelin mjekësor e bën atë që të shkojë në hapat që duhet për të pas një frut të shëndetshëm. Unë e theksova dhe ditë në bisedë, shkurtimisht mund ta them që vetëm duke pa fëmijët që ne kemi në reanimacionin tonë, do në fëmijët me probleme, me pesh 1,5 kg, ose të pa zhvillum, që ka bë moshën e barës, por është i pa zhvillum, apo gra që vinë me tension dhe me probleme shumë të rënda shëndetësore që komplikojnë jetën e nënës, po ti marrës ti pyesësh, ato pothuajse të gjitha nuk kanë ndjek ato që vërtet duhet gjatë shtatzënsisë. Dhe nëse ti I thu, po si bën? Ore nuk ka mundësi thotë. Unë nuk po them që këtë ka detyrë bashkia. Kjo është detyrë e gjithë shoqërisë, e gjithë hallkave, e qeverisë, e gjithë që duhet me mendu diçka. Unë kisha mendu, edhe që kur ndigjova iniciativën që do jepet 50.000 lekë vjetra shpërblim, thash, të ketë me qenë t'i vejnë kush që këto 50.000 lekë I merr ai që bie një dokumentacion që e ka ndjek shtatzënësinë. Edhe nuk doja që ky 50.000 lekë të shkote për të pi baraki. Qoftë kur bëhet çun që gëzohet, qoftë kur bëhet gocë kur mërzitet. Doja që të motivohet diçka dhe kjo lloj karte ta detyronte gruan të shkote në momentin e dur duke marrë këtë dhe të ndiqte ato 5 gjëra. Duke u kthyer në edukat pastaj, sepse mekanimin e kohës. Ju them vetëm një shifër, nuk e dia kemi qenë bashkë me esën në tavolinë, po një shoqat jo qeveritare, që më ka bërë shumë përshtypje para 2-3 vjetësh ka deklaruar në një mbledhje te 15 kaçi që në Shqipëri janë të regjistruar 25.000 fëmijë që nga linja nuk lëvizin më nga krevati. 25.000 fëmijë. Të regjistruar. Dhe kur thuhet të regjistruar, unë e di se ç'do thotë sa mund të jetë plus minusi, se janë shifra që ne punojmë për ditë me vdekshmërinë, me sëmundshmërinë. Dhe 25.000 fëmijë, do thotë 25.000 nëna aty. Dhe një kosto, një fëmijë të smur ose të paralizuar. Është jashtëzakonisht shumë çfarë do I bëj një shpërblim I vogël, a kupton? Kështu cili është qëllimi jon? Le t'i kthehemi që kësaj familje mos ja shtojmë vujtjen. Si nuk ja shtojmë vujtjen? Duke dhënë një fëmijë të shnetshëm, rritet me pak kosto. Dhe për familje dhe për shoqërinë. Sepse ai do I marrë sistemi shëndetësor vazhdimisht. Po. Xhexhin. Në fakt ndesha të shtoj diçka që siç edhe po del këtu, ne ishim 31 mendje, 31 këshilltar të mirë të një kryetari bashkie. Falas, pa konsulenca të huaja. Pa konsulenca të huaja. Gjithsesi, unë prezantova në fakt për herën në takimin e parë një ide dhe ju referova faktit që unë nuk po ngrej një problem, por po jap një variant për të gjetur disa para që të mbyllen këto, të adresohen këto probleme. Në fakt, duke qenë specialiste e zhvillimit rajonal dhe duke parë disa herë mundësit që kanë bashkit, që kanë rajonet për të aplikuar në fondet e BE-s, dhe duke pasur parasysh që në vitin 2013-2014 Shqipëria do ta ketë mundësinë që të qaset karshi fondeve të zhvillimit, fondeve europiane të zhvillimit rajonal, që janë fondet për priaderim, IPA 3, për ato që e njohin, një bashkëveprim ndërbashkiak, një partneritet ndërbashkiak, duke pasur parasysh edhe zhvillimet e aksit Tiranë-Durrës, sigurisht që do sillte një qasje shumë profesioniste karshi fondeve të BE-s dhe do adresonte ato probleme madhore të cilat buxheti I shtetit apo buxheti I bashkive nuk I përballon dot. Dhe mund të prioritizoheshin projekte që kanë impakte kombëtare. Si për shembull? Si për shembull për të rregulluar, për të sistemuar ujësjellsa, për të sistemuar rrugë, infrastrukturë, sepse fondet e BE-s kanë një specifik në të vërtetë. Ato I bashkohen një vlere në vëllim të investimeve që bëhen nga një bashki, apo nga një komunë, apo nga një rajon, që do të thotë që në qoftë se ne shpenzojmë 30% të fondit të një bashkie, apo të një komunë, apo të një rajoni, për çështjet e infrastrukturës, ky është fondi bashkëngjitur që jep BE-ja. Dhe në këtë fond 25% duhet të jetë patjetër kontributi atyre që aplikon. Në këtë aspekt, unë do të thoja që për bashkinë, përveç partneritetin ndërbashkiak që në rastin konkret mund të ishte me Durrësin, po mund të jetë nesër edhe me Elbasanin, sidomos në qoftë se punimet e tunelit janë të suksesshme.
Edhe me komunat rreth rrotull njerëz që po e pushtojnë si... Kjo do të bënte një ndryshim të madh. Dhe kjo do të ndodhte vetëm atëherë kur bashkitë kanë plane të strukturuara dhe strategji zhvillimi, që këtu u përmend, kanë prioritete shumë të qarta, se ku dhe si, dhe njëkohësisht mund të bëjnë atë lobimin që zonja Ballauri e tha. Po mos flasim për gjë hipotetike, shumë teorike. Jo, nuk flasim për gjëra hipotetike. A funksionon, as zgjidhet. Është krejtësisht konkrete. Një konsulent, një lobim shumë i konsoliduar në Bruksel, mund të sillte nesër fonde në Tiranë, mund të sillte nesër fonde në Durrës. Shqipëria është totalisht e hapur ka shi kësaj mundësie kaq të madhe për të diversifikuar portofolin e bashkive, sepse BE-ja sot dhe gjithmonë do të mbështet iniciativat lokale. Dhe ato vinë nga prioritetet që kanë komunat, që kanë bashkit, aq më shumë në qoftë se këto prioritete bashkohen dhe targetojnë kombëtaren. Ndërkohë unë thash edhe diçka tjetër, po që e kisha në aspektin e një nëne, për kopshtet dhe çerdhet, që ju luta Zotit Basha, do t'i lutesha shumë edhe Zotit Rama, që ka 10 vjet që e drejton Bashkinë e Tiranës, të shkonte të hante një pjatë supë me fëmijët e kopshteve dhe çerdheve, sepse ato absolutisht janë direkt në varësinë e Bashkisë Tiranës. Po, a mund se prandaj po ju pyes për të tentuar që diversifikova një çik çështjen time. A mund kapacitetet që ka Bashkia e Tiranës dhe mundësitë resurset që ka ajo t'i kontrollojë dhe të rregullojë gjitha këto gjëra? Duhet gjithmonë ka një start. Krijohet një model, një zyrë projektesh për prioritetet, absolutisht strukturat janë, mirë menaxhimi është gjëja më kryesore, planifikimi i gjërave dhe realizimi i gjërave në kohë, në strategji kohore. Po është hapur sheshi Skënderbej ka një vit dhe s'po bëhet dot, nuk është agje thjesht Shqipëri. Nuk mendoj se është thjesht. Ka zyra shërbimi në Vilën Mesadiun, aktualisht ka zyra shërbimi të cilat nuk janë inekzistente, përkundrazi punojnë në Bashkinë e Tiranës. Madje ne kemi pasur përfaqësues të tyre që vinë për takime, sidomos me këto komunitetet e marginalizuara, ata janë aktive, kanë hapur disa shërbime për romët, për egjiptianët, për fëmijët e rrugës, por nuk shohim që kjo punë të shkojë këtë vit kaq dhe vitin tjetër më shumë. Dhe pikërisht vizioni, ai mënyra se si do ta planifikosh bashkëpunimin, sepse nëse kjo bëhet në bashkëpunim të mirë me shoqërinë civile, jo se nuk ka ekzistuar, nuk mund të themi tani që Bashkia e Tiranës nuk i ka këto gjëra. Problemi është që rezultatit e ne është shumë i vogël dhe për fat të keq, ndoshta është aq se ti që varfëria është shumë e madhe, problemet janë shumë të mëdha, ama një bashki e mençur, e cila ti bëj gjëra dhe të mos i lërë të degradojnë bashkëbërjes. Po ju futem pak në një gjë, para rreth 11 vjetësh, mbaj mend që isha duke diskutuar me një kryeministër të ardhshëm që pritej të bëj kryeministër në 2 javë, ishte emëruar se thuash, për zhvillimet në Bregdet e Jugut. Gjithë që kalojnë ju duket magjepës për disa plane. Dhe më tha, po, duhet fillojmë të mendoj për këto gjëra, do mere me këtë. Dhe ditën e dytë që hyri në zyrë, shpërtheu një përmbytje e madhe, pastaj erdhi një thatësirë që bllokoi drita dhe kryeministri hynte në mëngjes me idenë që vendi është pa drita dhe duhet siguruar energjia dhe mund t'i merrte 8 orë një punë e cila në kushte tjera nuk duhet figuronte. Të gjitha në ndodhë, në agenda tona ka prioritete, një prioriteti një dite të sot. Jo, e nxjerr prioritetin fare, se hyn diçka që s'ka qenë fare në agendë. Mund të imponohen agendat pa. Profesor? Unë ngrita një ide atje dhe do ta përsëris edhe këtu, që si të thuash i bashkohen të gjitha këto që u shtretuan nga kolegët. Ideja është kjo, që për të realizuar të gjitha këto projekte që u thanë, duhet një qeverisje e mirë e pushtetit vendor. Çdo më thënë qeverisje e mirë? Qeverisje e mirë, piketat u thanë nga kolegët këtu, do më thënë decentralizimi, policentrizmi, raporte më të mira midis pushtetit qendror dhe pushtetit vendor. Ideja ime është kjo, e cila u mirë prit nga kandidati Basha, dhe u trajtua njëkohësisht, ju dha përgjigje, po t'ishte dhe zoti Rama, ai do t'a pasuronte dialogun, sepse do t'cilte përvojën reale të vështirësive të këtyre... Eksperiencën 12 vjeçare. 11 vjeçare. Dhe që ideja ime është kjo, që Tirana ka ndryshuar shumë në këto 10 apo 15 vjetë. Vëtë nga një qytet me ta zemre 300.000 banor afërsisht ashtu, ta që është rreth 800.000, aso nuk e di eksaktësisht. E zhvilluar në mënyrë kaotike. Eksaktësisht nuk e di asnjë. Jo, me që folëm për eksaktësisht. Ashtu. E zhvilluar në mënyrë kaotike.
në mënyrë rastësore, ashtu, nuk mund menaxhohet me metodat e mbarshme, as me strukturat e mbarshme. Dojmë menaxhim tjetër edhe një konceptim tjetër. Pse? Dalim të raporti midis bashkisë madhe, bashkisë qytetit dhe bashkive, njësive bashkiake. Besa di unë, njësit bashkiake kanë shumë pa kompetenca. Nuk kanë po thuj se fare. S'ka thuj se fare. Japin certifikatat e lidhjes familjare, bëjnë emërtim të rrugëve, edhe kaq. Atë supën që tha zonja këtu, duhet të aprovoj, po e them në mënyrë simbolike. Kreu i mini bashkisë. I mini bashkisë, bile, ajo është e pakta. Ajo duhet ketë shumë kompetenca. Po dhe lejen për të hapur një dritare, për t'i vënë stret, derës shtëpisë, do borrit. Po e theksoj që është pak. Sepse një mini bashki në Tiranë mund të ketë aq qytetar sa ka një qytet i mesëm. Mund të ketë edhe sa Korça. Sa një qytet i madh. Sa një qytet i madh. Padyshim. Atëherë duhet të ketë një riorganizim. Pastaj, në periudha kohore... Kreu i një mini bashkie merr më shumë vota se sa merr kryetari i një bashkie të madhe në Tiranë. Jo i bashkisë, në falë, në Shqipëri. Jo i bashkisë 2, ndoshta edhe 3, po i bashkive... Përjedhoj, ai duhet ketë po të kompetenca që ka i kryetari i bashkisë të Korçës, të themi. Po kryetari i madh i bashkisë. Ai i madhi do dalim në atë. Nuk ka mendje njerëzore që ta vesh kryetar të bashkisë së madhe edhe ti ditë tëra. Gropën në një rrugë, gropën në një rrugicë, supën në një kopësht, edhe të tëra. Ai do të ketë vizionin e gjerë për Tiranën. Do të ketë, si më thënë, atë problematikën kryesore. Pra, strategjinë. Pra, raportet, kompetencave, midis bashkisë madhe dhe bashkisë vogël, duhen rishikuar. Kjo është ideja ime. Pastaj, ato janë studime që duhen bërë konkretisht. Edhe një ide do them, këtu pajtojmë plotësisht, duhet parë një rindarje administrative në gjithë Shqipërisë. Ndarja në rajone... S'lidhet me bashkinë. Nuk lidhet me bashkinë e di, po përfitoj nga rasti që vetë bashkia e Tiranës duhet rishikuar, për të hedhur edhe këti ide që mund të duket pak e largët, por e shumë interesante, sepse përfitojmë fondet nga Bashkimi Evropian për mjetë aplikimit ju tha këtu. Zoti Kabexhiu? Problemet, kur themi ne që bashkia duhet të ndërtoj, unë do të kthehem në këtë gjë që them, përderisa bashkia duhet të ndërtoj, unë them, pse bashkia prish? Nuk dua të them që po prishe monumentet e shumë monumentet kulturës që të ruhen edhe me shumë pasion dhe me inteligjencë dhe me shumë përkushtim flet zoti Artan Lame, por problemi është dua të shtoj dhe diçka tjetër në këtë, që ekzistojnë, pra ekziston të një skenë e mrekullueshme e Tiranës e humorit, edhe ajo u prish. Pra, edhe ajo është një vetë humori, është një monument kulture që duhet ruajtur nga shteti, edhe atë e prishën. Pra, bashkia e prishi. Ne po themi, zoti Çashku me të drejtë, dhe është shumë e bukur kjo ide, që thot të ndërtojmë këtu atje gjithë të skena, këtu duke qenë në Tiranë, e kupton, vetëm prishen. Dhe pra, qyteti Tiranës sot, qytetarët e Tiranës në qërë se shofin në televizor një program humoristik, që humori është privilegji të mençurve që i kënaq njerëzit, në qoftë se shohin një herë në javë në një televizion, aty shikonin për ditë. Dhe për ditë gëzoheshin, për ditë dilshin të gëzuar. Prandaj për artin ka një gjë. Bashkia duhet të ketë një fond të caktuar, dhe këtë fond të caktuar, natyrisht të mos e lërë, do të thënë, se unë si e përmend edhe atë ditë që natyrisht nuk po pretendojmë garuzhdën, po jo me lugë kafeje. Kështu që me pak para bëhen shumë aktivitete. Pasioni i të rinjve që dalin nga shkolla, ku janë? Nuk ka këtu. Nuk ka, e ka topin në këmbë sportise, por nuk ka fushën ku të luaj. Po tashti, kjo është problemi që neve duhet patjetër që të mendojmë. Duhet më tepër organizim, duhet vizion, duhet organizuar kjo gjë. Edhe ata që rrinë në bashki dhe që merren me këtë punë, duhet të kenë programet e veta. Ata duhet të kenë konflikt me kryetarin, që të marrin, ashtu si kryetari ka konflikt i bashkisë, ka konflikt me qeverinë për të thithur fonde, ato të angazhohen me kryetarin, të kenë konflikt që të thithin fonde. Tashti, po themi pra, në qoftë se neve do të themi, në qoftë se neve do të themi që s'po bëhet kjo, po s'ka mundësi kjo, s'kan për të bërë kurrë.
Është reale kjo, sepse ai fond që ka kryetari i bashkisë do shkojë të shtrojë një rrugë, do e qytetarët atje thonë përpara na shtro rrugën, pastaj ndërto teatrin e stradës. Normal, sepse është e vërtetë se kandidatët po shkojnë sot në çdo lagje. A ke dëgjuar nga ata të gjithë thonë që të shtrohet rruga, të bëhet trotuari, të bëhen trotuari, të mbillen pemë, të bëhen edhe. Ke dëgjuar ndonjëri që të thotë që pse na hapni bibliotekë ose pse s'na jepni koncerte në këtë shesh? Prandaj ju thash shoqëria. Unë jam dakord me këtë, se në fillim duhet jenë këto. Shiko, kur je i ngopur, kur je i veshur mirë, pastaj ke qef të shkosh në teatr edhe në opera. Por megjithatë, ne duhet të bëjmë aktivitete, që t'i shtojmë këtyre gjërave, do të thënë, diçka më tepër. Por normal, nuk ka fare. Nuk bie tërësisht dakord. Për një arsye sepse shikoni, rrugët e këqija kanë qenë dhe 1800-ën. Dhe njerëzit nuk kishin humbur dëshirën për artin, për kulturën e tjerë. Problemi është çfarë kemi ne brenda vetes tonë si sistem pleror, që do të thotë, her pas here ne vijojmë mendojmë që prioriteti jonë janë rrugët. Tani, kjo nuk do të thotë që unë po them që nuk janë rrugët, më lër ta mbaroj. Nuk po them që s'janë rrugët, por them janë patjetër rrugët, por jo vetëm rrugët. Ky është diskutimi. Problemi i madh i joni është që ne nuk dim fare, ai qytetari që thonë ne nuk dëgjojmë që na thonë se s'bëni kinema. Ka edhe një problem të madh tjetër, që është a pret ai, a imagjinon ai që mund ta kërkojë këtë. Sepse shumë shpesh e kemi larguar kaq shumë diskutimin nga kjo, sa që ai s'imagjinon që mund të ketë një kërkesë të tillë i duket luks. Në të vërtetë, famshme teoritë të zhvillimit që bota sot zhvillon, çfarë bën? Përplas idet, merr planin konkret që ne nuk kemi arritur akoma me iniciativën të dalim në planin konkret dhe themi sa para ka bashkia, sa shkojnë ku dhe pse. Tani diskutimi madh nuk është këtu që ne imagjinojmë që kryetari i bashkisë ka një fest madh me para dhe pastaj fillon shpërndan dhe nuk po i shpërndan mirë. Diskutimi është që gjithmonë, dhe unë e thash gjithkohon, jemi në një situatë shtrëngesash. Problemi nuk është, njerëzit nuk marrin vendime gjithmonë në raport me nevojat bazike. Nuk ka teori që na tregon që njerëzit marrin vendime vetëm lidhur me nevojat bazike. Ata marrin vendime në lidhje me një gjë që ne e quajmë hierarki preferencash, Blendi. Që do të thotë, në qoftë se vendimi im i sotëm është kaq i dëmshëm që në terma afat shkurtër mund të m'japi diçka, por që më prish totalisht ardhmen për vendimin tim të së nesërmes, atëherë ky vendim i sotmes nuk duhet marr. Që do të thotë, në qoftë se kemi 10.000 euro dhe nuk dim ku t'i çojmë, logjika është do t'i çojmë atje kur kemi një një normë kthimi, e cila i bën këto 10.000 euro një gjysmë rruge, apo e bën këtë 10.000 euro një teatr ndoshta shumë të vogël për një mini bashki. Kush jep më shumë nga këto dy alternativa? Kjo është logjika e teorive të zhvillimit. Po nga vin këto logjika, nga një njeri i cili merr gjithë përgjegjësinë e tmerrshme të vendosë për këtë, është e pamundur. Duhen grupe njerëzish dhe duhet një komunikim i gjerë publik për të plasur ide dhe për të kuptuar ku i kanë prioritetet njerëzit. Po jo vetëm logjika bazike. Mos e merrni a priori që njerëzit absolutisht duan vetëm rrugët. Njerëzit mendojnë që mund t'i jepen vetëm rrugët. Dhe ky është një diskutim totalisht i ndryshëm. Të fuz vetëm spotet publicitare dhe nis me ju, zoti Çashku. Spotet publicitare kthehemi sërish. Jemi kthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek titulluar intelektualët e Tiranës, kemi nisur ose është iniciuar nga një nisëm e një 31 intelektualëve, pothuajse të gjithë personalitetet e njohura në fushat e tyre, të cilat janë bashkuar për të imponuar ose për të sugjeruar një mënyrë ose i vështrimin e tyre mbi qytetin, njëkohësisht dhe për të pyetur kandidatët kryesor për Bashkinë e Tiranës, kryetarin aktual të bashkisë dhe kandidatin për herë të katërt zotin Edi Rama dhe sfidantin e tij, përfaqësuesin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, lidhur me planet dhe projektet që ata kanë për zhvillimin e qytetit, pra duke shtuar padyshim dhe sugjerimet e intelektualëve. Në vërtetë është paraqitur zoti Basha, ka pasur dhe një debat lidhur me këtë. Unë nuk po e shmang këtë që kam diskutuar në pjesën e parë, në pjesën e dytë, po vijoj diskutojmë mbi vizionin e qytetit. Pra i pyeta të 8 ftuarit janë këtu, një po e quaj panel përfaqësuesi 31 intelektualëve që ishin në 2 takimet e fundit, i kanë pyetur se cili do ishte shqetësimi më i madh që ata do impostonin në këto takime përballë kandidatëve për të ardhmen e qytetit. Doja që këtë pjesë ta vazhdoj, por duke parë dhe një vështrim tjetër. Cili është shqetësimi më i madh që ata kanë për qytetin sot në gjendjen aktuale që është dhe jo thjesht për mirësimin e të ardhmen. Po zoti Çashku, se ju ndërpreva fjalën në fund të. Domethënë ka shumë përgjithsisht pushtetet operojnë me njeriun e uritur dhe bëjnë ato objekt urinë, sepse është e vetmja mënyrë për të arritur dhe motivuar
një pushtet saktuar i cili nuk funksionon. Do me thënë, në momentin që ti thua, shiko, unë kam prioritet këtë dhe që në atë moment i ke përjashtuar të gjithë fuzionin tjetër të shoqërisë, e cila e ndihmon shoqërinë, e ndihmon dhe vetë pushtetin për të projektuar vizione ku dhe i urituri mundet të shpëtoj. Të themi, në qoftë se neve do kishim, për shembull, po marr fare një shembull të cilin, ndaj të cilit do paguajmë një çmim dhe madje mund të them, po e paguajmë. Në qoftë se neve ndërtojmë një qytet dhe nuk llogarisim se çdo të thotë vendosja e një objekti në hapësirë, do thotë që në atë moment neve i kemi përjashtuar çdo individi për të ndërtuar një mundësi komunikimi. Çdo të thotë. Po, çdo më thënë. Do të thotë që mjafton fakti që ti rritesh në një mjedis ku përballë teje të mungon çdo lloj hapësire, tek ty është prodhuar në subkoshiencën tënde mos komunikimi. Është prodhuar agresiviteti. Psikoza e mos. Është ti je i detyruar që gjithë lodrën tënde ta ndërtosh te shkalla. Po nuk është ky problemi. Kjo është pamja e tanishme. Pamja afatgjatë është akoma më e dëmshme. Se pamja më e gjatë, dhe unë i projektoj këtu shpëtimet, i projektoj tek imagjinata, fantazia, ëndra. Këto janë fuqia njerëzore. Nuk është fuqia njerëzore, në qoftë se ne po mendojmë me mbylla gropën sot. Nuk është fuqia njerëzore, në qoftë se në një moment caktuar do themi që bëm kaq kilometra rrugë. Duhet dini një gjë, dhe në diktaturat më të tmerrshme janë bërë vepra. Janë bërë hidrocentrale tek neve, janë bërë autostrada, janë bërë çdo gjë për të motivuar atë çka i mungonte realisht, rrugët shpirtërore dhe rrugët mendore, sepse ato ishin të rrezikshme për të dalë, për të mos të patur kontroll mbi individin. Tani çfarë po bëjmë ne? Dhe unë pse e quaj një hap të hedhur në një politikë disi që po nis të lexoj shoqërinë shqiptare. Zoti Basha, më falni tani, e hedh një diskutim krejtësisht nga ana konceptualitet, se ne jemi intelektualë, ne nuk kemi ardhur apo për të vënë gishtin kur do mbyllet kjo grop, edhe kur do ai barku u rritur do ngopet. Tani po flasim, nëse në një moment caktuar unë projektoj shoqërinë që këtë ke rrugë dhe nuk ke rrugë tjetër, do të thotë që në atë moment ka ndërtuar filozofin totale të përjashtimit, të ekskluzivizmit, gjë e cila, duam apo nuk duam neve, do na çojë në mënyrë graduale tek ajo që vritet sot në Kamës apo del ai ke Kamza, do vinë vetvetiu këto, që në atë moment kur ti thua ky është popull opozitar dhe ky është opozitar, vin kjo lloj gjuhe projekton dhunën. Nëse unë vi në një moment caktuar dhe them ky zotëri, një djalë i shkolluar në Perëndim, apo sigur se është ky zoti Basha. Dhe vjen edhe ulet në një mjedis dhe thot, dëgjon, fillon të projektoj kulturën e dëgjimit, të cilën ne na mungon. Ne nuk e kemi në konsiderat të dim për të krijuar një dialog, duhet të dëgjosh. Dhe efektivisht që në atë moment që ti ulesh për të dëgjuar, kjo nuk do të thot fare, absolutisht për të marrë unë tani një pozicion caktuar politik, po unë po them se sa rëndësi ka elementet pra që ndërtojnë kulturën e dialogu, dhe nëse ti nuk ndërton kulturë dialogu, as me pallatin që e vë përpara hundës, as me mundësinë që i krijon mundësi njeriu të projektoj ëndrrën, të nxjisë fantazinë, të nxjisë imagjinatën. Këto janë elemente të cilët në një ditë të bukur do projektojnë vizione se ku do shkojë shoqëria. Përse mua më duhet, më falni t'ju them, përse mua më duhet të përqendroj çdo gjë në qendër Tiranës kur unë nuk kam hapur arteriet qendrore të Tiranës. Nëse unë hap arteriet, unë mund vi drejt qendrës. Sepse çfarë do të thotë? Çdo gjë që e ndërtoj keq në qendër, unë nuk mund ta hap arterien gjërazi, sepse e kam nisur, ju e dini, dhe për një ndërtesë, çfarë do ndërtesë që të ndërtosh, sado e vogël do hapësh rrugët, pastaj do ndërtosh qendrën, atë ndërtesën. Pra, këtu është çështje vizionesh, dhe kur flasim për këtë gjë, do thuash a ka interesa, unë e kam thënë një herë, a do dali zoti Basha nga interesat mafioze dhe politike, të cilat do e kërcënojnë në të gjitha mënyrat. Unë kam përgëzuar publikisht faktin që zoti Basha deri tani, më fani. Dhe kjo nuk është e thjeshtë. Deri tani zoti Basha ka deklaruar 3 gjëra, të cilat tek unë si qytetar, si njeri i kulturës,
më kanë dhënë mundësinë për të kuptuar është shenja e parë e një independence. Dhe më vjen shumë keq kur dëgjoj atje se si e njësuan portreti Berishës edhe portreti Më duket gjëja më vulgare, si të them vërtetën. Ndërkohë, unë them, ky njeri a ka shansin që t'i thot jo dhe Berishës, a ka shansin që t'i thot jo mafjes e politikës, a ka shansin që në fundit, në qoftë se ky njeri tha nuk do të ndërtohet e stadiumi Dinamo dhe nuk do të shkatrojmë atë mjedis, nuk do të shkatrojmë tek liqeni, të ndërtojmë gjitha të monstruozitet betoni atje, nuk do të shëmbim dhe nuk do të prishim piramidën, por mua janë disa shenja që tregojnë që një njeri po merr përgjegjësi qytetare dhe qytetar të një rangu të lartë. Dhe prandaj unë vi këtu edhe tek juve sot. Por dje një përfaqësues politik, s'kënci, një parti të vogël opozitare më tha, me idenë e moratoriumit zotit Basha, mbeten pa punë me mija e mija qytetarë Tiranës që punojnë në industrinë e ndërtimit. Është krejt e kundërta, me një fjalë. Më fani edhe një herë. Një mirë, do të thot, një vit pa leje. Po jo, më fani, kjo do të thot eksakt. Jo, nuk do tha kështu. Më fani, në qoftë se do flasin. Kjo do të thot. Po sepse do hapën vende të reja pune, më fani, kjo do të thot. Kjo është absurde të flasin. Sepse ai e tha një gjë të tillë për punësimin atë ditë. Po, ja ta mbaroj. Më fani, në qoftë se neve sigurisht do të dalin të gjitha argumentat për të përligjur një të keqe. Kjo është e qartë. Unë nuk mendoj dhe në pyetjen që është bërë zotit Basha, më duket se u bë nga juve, apo jo? Doktor, u bë nga juve. Doktori ishte... Pyetja pra, a do tjetë moratoriumi që do ndërpresi ndërtimet? Jo, kështu, po. Po paka shumë një gjë e tillë. Do me thënë dhe dilte kjo gjë, që nuk bëhet fjalë për ato që janë duke u ndërtuar. Sepse mito. Por për të rejat, besoj që është krejt normale, më fani. Në qoftë se unë mendoj unë, në qoftë se thuhet që do ndërtoj xhamin më të madhe në Europën e Jugut, prapa Pallatit Kulturës, dhe do të thotë që ti nesër do ta bësh realitet, mua më duket gjëja më absurde. Po, dhe zoti Basha ka thënë që do ndërtoj xhamit tek namazgjaja. Më fani, namazgjaja është tjetër gjë. Po Pallati i Kulturës dhe mbrapa Pallatit Kulturës, mbrapa operas, mbrapa bibliotekës, të japësh dëshminë që po ndërton gjën më të madhe, ta identifikosh në një farë mënyre një vend me një dhe për çfarë arsye? Vetëm për faktin që mua më duhen ca vota për të marrë. Ju lutem shumë, unë besoj që edhe nuk kam asgjë ndaj fesë myslimane, përkundrazi, por jam i bindur që ato kanë aq mundshuri, sa që nuk mundet në një farë mënyre të sensibilizohen për faktin a u ndërtu më e madhe apo më e vogël, a u ndërtu diku apo diku tjetër. Rëndësi ka që çështjet marrin zgjidhje, po unë nuk mendoj që neve duhet të përdorim inteligjencën shqiptare, inteligjencën qytetare dhe atë që quajmë shoqërinë tonë në forma manipulative. Unë këtë gjë e quaj më të rrezikshme, e kuptoj si është një lavazh truri, që është bërë që nga koha ideologjisë komuniste dhe vazhdon në forma tjera të bëhet, është bërë nga gjithë industria televizive, e cila vazhdon në mënyrë ta bombardoj trurin në atë mënyrë që vetëm të ketë anën hedonistike të saj, por megjithatë ky është një realitet që do ta përballojmë juve në radhë parë, bashkë me ne të gjithë. Na duhet në një farë mënyre të bëjmë disa gjëra që e projektojnë ndryshe Tiranën, ndryshe Shqipërinë. Po. Në fundi, sepse nuk nda kjo s'punta, po ju bët pyetjen për moratoriume. Jo, unë nuk bëra pyetjen, thashtë kundërtën, që ka dhe një vështrim të kundër, që moratoriumi blokon industrinë e ndërtimit, që do thot munges punësimi, po kur u dha përgjigja e cila është në kufit e premtimit, gjithmonë, përgjigja u dha që sot një leje ndërtimi kërkon një periudhë kohore më shumë se 300 ditë për të marrë. Ajo që unë propozoj dhe unë premtoj është që unë do miratoj planin urbanistik nga një periudhë kohore nga 6 muaj deri në një vit maksimumi, çka do të thotë jemi po në të njëjtat kushte me logjikën tashmë me një plan të rregulluar e tjerë dhe nuk po humbim asgjë dhe në fakt nuk do ketë efekt kjo logjik, por do ketë një efekt të faktit që ky është prononcimi në publik, që kjo përfaqëson një moratorium, që sepse ne po e bëjmë për këtë arsye, jo për të dizavantazhuar biznesin, por për një investim më teshëm. Po përtej kësaj gjë, sepse thash është çështje vetëm premtimi. Unë personalisht nuk jam interesuar të nominoj nëse zoti Basha pati një sjellje pozitive apo pati një sjellje jo pozitive. Unë e kuptoj shumë mirë logjikën që zoti Basha sot ka dhe avantazhin që të fillojë një sjellje të caktuar rishtazi në staturën e një pretendenti për kryetarin e Bashkisë Tiranës. Dhe kuptoj dhe arsyet që e bëjnë zoti Rama, jo arsyet, por në kuptimin se si mund të ketë logjikuar, në rastin në qoftë të tentoja të kuptoja se si mund të ketë logjikuar për mos prezencën e tij, mund të ketë një argumentim që thotë unë e njoh Tiranën, unë e di kush është Tirana, kam 11 vjet që jetoj me këtë shqetësim,
është një absurd të kërkoj mendje nga disa individ, është një absurd jo se nuk i respektoj, por sepse për masa eksperiencës time në këtë situatë, më jep drejtën mua të them që kjo për mua është tepër. Por ka pasur, jo, natyrisht këtë nuk mund ta thosh, po mund të ketë pasur mënyra tjera për të njohur me mendimin e ka pasur absolutisht po. Ajo dhe logjika e një agende tjetër e tjerë. Ajo që ne kemi si dhe gjithmonë unë kam thënë dhe në ato situata, jemi në logjika premtimi. Ajo që ne na intereson si iniciativë, në fund fare sërish mbetet votuesi dhe qytetari. Në fund fare logjika është, a mund të marrim një informacion nga qytetari që të na ndihmojë nëpërmjet zërit të një grupimi njerëzish që është ad hoc. Të këta individ që ishin aty brenda nuk kanë nevojë të bëjnë protagonizëm. Shumë bukur publiku e shikon që kanë bërë protagonizëm dhe nuk i mungon protagonizmi për t'u identifikuar nëpërmjet një iniciative. A e thoni nuk është protagonizmi shqetësimi për qytetin? Në të vërtetë, grupimi brenda iniciativës ka pasur shumë probleme se mos këta individ humbin integritetin e tyre, duke qenë si një grupim. Zoti Çashku që në takimet e para thoshte nuk mund të tufuzohen intelektualët, është vështirë. Ne kishim një vështirësi të jashtëzakonshme të binim dakord, a nuk na duhen fare kandidatët, na duhet ai që na përgjigjet, apo duhen domosdoshmërisht të dy. Të jeni të sigurt që vërtet të biesh në një agriment ose në një akord me intelektualët është një vështirësi shumë e madhe. Për arsye se secili prej tyre meriton respekt veçantë në mënyrën se si e mendon qasjen e vet. Por nga ana tjetër, këmbgul për qasjen e vet. Absolutisht këmbgul për qasjen e vet. Në këto kushte Jo, ka dhe arsye tjetër. Edhe sepse një pjesë ndihem palë, edhe sepse kanë frikë se paragjykohen. Pikrisht. Janë disa frikra të qëna ose të paqëna. Ajo gjëja që ne na vazhdon të na mbaj me të njëjtën logjikë është që nuk ka, domethënë, secili nga ne ka bindjet e veta politike dhe kjo është gjëja më normale në botë, sepse ti je intelektual dhe mos kesh një bindje politike do të thotë ti je një qenie nihiliste, sepse nuk ke një qëndrim ndaj situatës. Ajo që e shqetëson qytetin, qytetarin dhe vetë mekanizmin e demokracisë nëse do ta ndërtojmë ndonjëherë, është mos kemi bindje qytetare, sepse nga do ndërtohen këto bindjet politike, do nisim nga bindje qytetare. Pra kjo është prioriteti i parë. Unë këtu desha të shtoja diçka. Shumë e rëndësishme të diskutojmë pikërisht mbi faktin se çfarë quhet vërtet, sepse intelektuali gjendet përpara një fokusi të opinionit, njerëzën përgjithësi, shumë të qoroditur, do të thosh, ajo shumë të qartë. Dhe qarë është e vërtet, dhe me thënë, qarë quhet intelektuali, personi që nuk ka bindjet e tij, dhe me thënë të pavarura, qoftë dhe politike, apo personi i cili nuk, apo angazhohet në njërën palë apo në një tjetër. Dhe me thënë, kjo është një ndarje shumë e rëndësishme. Po, shumë e ndeshme ta thuash që unë jam i renditur me këtë palë, se nuk po them që mos besoj që... Edhe njerëz të cilët janë renditur me një palë të caktuar, në një takim të tillë, ku do të ishin të dy, ama do të ishin të dy, kjo është shumë e rëndësishme për mua, sepse në këtë mes ne jemi duke folur, ose ju jeni duke folur gjithmonë për ato që tha Basha në atë takim. Dhe që unë duke e parë, do të them që okej, dhe Basha mund ta thoshte atje, po mund ta thoshte diku tjetër, shumë mirë po të njëjtën gjë. Për mua nuk përbën ndonjë lajm kjo gjë, dhe nuk është ai efekt që unë prisja të ndodhte. Unë prisja të ndodhte një efekt tjetër kur ishin të dy atje. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme është pikërisht ky grupim, të cilin unë e aprovoj me shumë forcë, por nga ana tjetër duhet mos mbetet me kaq. Duhet pikërisht zotit Basha apo zotit Rama, i cili i ka thënë në për tribuna të tjera premtimet e tij, ti kërkohet llogari. Sepse ne vuajmë shumë nga këto gjëra spontane, ne jemi shumë virtual si natyra, shumë emotiv shpeshherë, dhe kjo na bën që shpeshherë të shfrytëzojmë momentin, por nuk dim se si ta vazhdojmë, nuk dim se si ta kapim atë moment për ta shfrytëzuar për të mirën tonë të ardhmen. Dhe në rastin konkret na duhet patjetër të kërkojmë llogari qoftë njërit qoftë tjetrit, se çfarë po do ndodh në Tiranë. Padyshim që duhet jetë një grupim i cili të paktën do ndihmojë dhe në diçka tjetër. Unë thash në fillim atëherë kur ti nuk ishe që ka nevojë, kjo është një nismë edhe një lëvizje të shoqërisë civile. Nuk do ta përcaktoj, një lëvizje intelektuale të shoqërisë civile. Ajo që dua të theksoj më shumë është që në këtë rast ne kemi edhe një mundësi tjetër, e cila përsëri shumë e nevojshme të vazhdojë. Identifikimi elitave. Në Shqipëri nuk ka elita. Mungesa elitave përbën mbetje në vend të gjërave. Nisin dhe mbeten. Fakt ka që një tezë që kam dëgjuar tash më shumë që mund të jetë drejt. Nuk ka ndryshim të elitave.
Atere ka elitat të degraduara, atere unë flasë për elita intelektuale të pavarura, jo politike, dhe sepse elitat intelektuale janë ato të cilat nuk ka në të vërtet, nuk ka sepse elitat në fundit u dheqin. është ajo që ne flasim vërtet për gropat edhe për rrugët, po pa tjetër ne do flasim për pjesën shpirtërore të shqiptarve, sepse të paktën brezion, breza tanë, janë breza që kanë kaluar nëpërmjet librave, dhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme. Atëherë i bie që ne t'i harrojmë të gjitha këto kënaqësi kulturore, në mënyrë që të themi do përshtatemi me gropën e rrugës, që s'është normale. Ato duhet shkojnë krahas, dhe sikurse unë thash, prioritetet lëvizin. Për të bërë një rrugë shumë kollaj, rruga bëhet në 2 ditë. Jo, pa rrugë dhe nuk... Rruga bëhet në 2 ditë. Jo, s'bëhet në 2 ditë rruga, ja. Në 2 javë, jo më shumë. Ama për të ndërtuar, rrugët e qytetit bëhen shumë shpejt. Ama për të ndërtuar atë botën shpirtërore, për të ndërtuar pjesën, atë funksionin kultural të personave, duen... Se po do të gjë njeri tani që thua rruga bëhet shpejt, s'ka problem do të bërë kjo tjetra. Shiko, unë kam qenë jo shumë largë, një shembull vetëm nga fqinjet tanë, po them kam qenë në një nga udhëtimet në Greqi, kur ishte një periudhë pushimi, ishte një rrugë e pabërë, një rrugë e cila mund shkonte, domethënë e konsiderueshme, për atë vend ku shkoi për të kaluar pushimet në një nga vilat. Dhe mbas 2 ditësh erdhën punëtorët dhe mbas 2 ditësh të tjera rruga ishte e bërë. Do me thënë, rruga bëhet, sidomos tani me makinerit cilat fillojnë heqin asfaltin dhe nga ana tjetër e shtrojnë, rruga bëhet shumë kollaj. Ka nevoj për dashuri qyteti, ka nevoj për vullnet të mirë, ka nevoj për shumë punë, shumë bashkëpunim dhe pa paragjykime politike. Qofse neve do jemi politikisht, do funksionojmë politikisht, ne ja ndërpresim absolutisht vetes ecjen përpara. Zoti Kaseru? Unë 2 gjëra të thjeshta dhe të shkurtra. Mund të bëj dhe për të qeshur një mendim i këtill, që e kam dëgjuar në autobus. Oltoja dhe 1-2 njerëz që nuk e njeh bisedonin ndërmjet tyre dhe njëri për tyre tha se po shtroi me asfalt, merr shkas nga problemi rruge, po shtroi me asfalt, rruga me darkshtylla quhet, mos gaboj. Dhe njëri për tyre thot, unë do doja thot që zgjedhjet lokale të bëheshin njëri 6 muaj. Po, se shtrojnë në shumë rrugë, normal. Ky është e shëmtuar, po është një realitet. Është një realitet se kujtohen, më mirë të themi kështu, të i bëjmë këto punime atë kur vjen veza për të dalë. Kujtohemi se dhe kërkesa llogarisë bëhet më e fortë kur ai vjen për të kërkuar votën. Nuk është permanente gjatë gjithë kohës. E dyta, unë ngrit me shumë të drejtë dhe mua më duke shumë pozitive që forumet të këtilla të vazhdojnë të jetojnë. Ta thonë fjalën e tyre, ta ngrënë zërin e tyre. Unë do t'ju drejtoj juve një pyetje që më kanë drejtuar në revistën Mapo. Mua më pyetën, pse nuk dëgjohet shumë zëri intelektualëve në media? Atëre po ua drejtoj juve, ju jeni një nga përfaqësuesit më në zë të mediave tona. Pse në për mediat tona të dëgjohet pak zëri intelektualëve, se unë nuk quaj intelektual, më falni. Po e pun përgjigjen direkt, po quaj profesor tani për arsyet. Më falni. Unë nuk quaj intelektual atë që del në një emision televiziv edhe fillon e bën sherr. Edhe spektatorët, teleshikuesit, nuk marrin vesh fare se çfarë thuhet. Atëherë përgjigja? Por, sepse pjesa më e madhe një intelektual që të vidhe të dalë presht, duhet ta ketë të pjekur dhe ta mbrojë me forcë idenë e tij. Atëherë s'është intelektual, jo, për shumicën e rasteve nuk vinë, kanë frikë, kanë hallin se mos etiketohen si mbështetës njërës apo tjetrës palë, është krejtësisht kështu, dhe ju e dini shumë mirë. Që ka sa shumë tema që preferojnë më mirë të flasin në auditorën e universitetit, se sa të vinë ta shpalosin dhe ta mbrojnë idenë, ose kur e thonë një ide, do bëjnë dhe diçka për balancën palën tjetër, nuk është me thjeshtë. Kemi krijuar statur tjetër për intelektualin. Kjo është, përse intelektuali ka nevojë për leximin. Janë audienca që thithin politik në Shqipëri ende, dhe është... Po mirë audienca televizive, po më thuaj, ku i ke këto qëndrime të konsoliduar të intelektualve në shtyp? Unë shfletoj shtypin me shumë vëmendje. Se tezat ku do i hedhi intelektuali? Do dalin rrugë ti bërtasi? Po edhe aty është hapësira e limituar, edhe aty është hapësira e limituar. Ju garantoj që në gazetë çdo gjë që shkon botohet.
Për këtë ju garantoj. Shiko, plot intelektual. Më thoni një njeri me që po më flisni përse buhap një debat s'ka lidhje, po më thoni unë i kontrolloj me vëmendje shtypin. Më thoni tezat kryesore, ku do i gjej unë tezat? Dhe nuk është botuar. Ju dini çfarë është botuar. Çdo gjë është botuar. Çdo gjë që shkon. Vetëm të pikë. Më duket, më fani, intelektual kur thua është produs idesh, sjell ose mbajtës i qëndrime në bazë në një ide. Kryesisht janë ide të cilat nuk mundet të klasifikohen dhe të identifikohen me një politikë të politikës së një force. Jemi dakord. Kur thua, a bën intelektuali politik, absolutisht i bën politik. Padyshim. Po a mundet politika intelektuali tjetë identifikuar me një politik të një partije, absolutisht se jo. Tani pse nuk është intelektuali? Unë them se politika aktuale e ka zhvlerësuar fjalën. Çfarë do thotë? Ka zhvlerësuar kuptimin e fjalës. Në qoftë se ti, unë të them ty hajdut, ti më thua mua hajdut, ne humbim kuptimin se kush është hajdut. Në qoftë se ti më thua mua një fjalë tjetër dhe nuk e ke fare për gjë, nesër të thuash një gjë tjetër, do me thënë, intelektuali ka një portret tjetër të vetes. Ai nuk mund të përbaltet në atë që politika e zgjedh. Një, e para. E dyta, mos harrojmë një gjë, politika vepron në një funksion konjunktural të saktuar, sepse i duhet në një moment saktuar të zgjidhi, qoftë edhe në sens pozitiv, një interes saktuar imediat. Intelektuali nuk mund të bie dhe nuk mund të kondicionosh që pa tjetër a i tjetër. Dhe në qoftë se doni të dini, në gjithë të 31 persona që unë kam dëgjuar atë ditë, unë nuk pash njëri që meret me aty që ta quajmë tani, politika do mbulohet gropa. Ato hodhën vizionet e tyre, dhe kur hodhën vizionet e tyre, unë mendoj kjo ishte më e rëndësishme, qoftë për njërin kandidat, qoftë për tjetrin, sepse këtu ka mungesë vizionesh. Vetëm po flasim për çështje, nuk po diskutoj për gjërat konkrete dhe jo ballaveqim me politikën. Po flas për çështje të mëdha që shqetësojnë shoqërinë dhe kanë impakt afatgjatë, që ndoshta për momentin mund mos kenë mirë kuptimin e duhur, sepse duket sikur janë zgjidhje të mira, po afatgjatë mund të jenë problematike. Këtu flas angazhimi intelektualëve që i kanë ide të plota dhe i mbrojnë fort, është shumë i vogël. Në këtë aspekt ju thash. Juve, më fani, juve keni bërë po botoni libra, dakord? Dhe më mirë po bëjë zotrin kafet pak. Më fani, në qoftë se do bëjmë një diferencë tani për të kuptuar, ka një tendencë për të çmemorizuar çdo gjë në Shqipëri dhe ka një tendencë ku një dëshmi, në këtë rast ky është një kënd i juaj personal si keni shikuar, Zoti ka sarua po kështu, një tjetër Kadareja bën atë që bën, po flasim në fushat saktuara që kanë atë që unë e quaj kushtetutë shpirtërore të një populli, sepse gjithë kushtetutat politike shkojnë në vim. Po qoftë dhe një kontribut, sa i vogël. Do thot pra, nuk mundet ta krijosh konceptin e intelektualit a erdhi në një panel apo s'erdhi. Duhet dimi gjë, janë libra që botojnë, janë vepra që kryejnë, janë aktivitete në institucione që kanë ngritur, po në mënyrë krejt të heshtur dhe krejt modeste. Më fani, puna që bën doktori, është sot, më fani, është një model inspirimi dhe për fushat të tjera. Që i duhet të kuptojmë rolin e intelektualit. Nuk po flasim për produktin intelektual, po flasim për... I gabrëm një qikë, sepse dhe terminologjia është gabuar në Shqipëri, për një kohë shumë të gjatë vazhdon bile, ajo të gjenerojnë në këtë formë, intelektual që quhet çdo njeri që ka mbaruar një shkollë të lartë. Nuk është vetëm ajo, flasim njerëz që marrin një përgjegjësi publike dhe mbrojnë dhe tyre. Nuk po flasim për kontributet. Eksakt. Falë se pas. Bje dakord me ty për 10 komunitete pedagogësh. Dhe më falë që ju ndërpres, që shtërpësia që ne kemi për të sjellë figura të reja në studio, është një nga problemet më të mëdha që kemi. Dhe nuk është rreth i mbyllur, po është pamundësia jonë për të qëmtuar për te këti rrethi persona që të vendosin një raport. Intelektualit profesional si doktor Kosova nuk është ky problemi. Problemi unë për shembull e kam, dhe kjo është një nga logjikat që Iniciativa duhet ta bëjë. Dhe, falë dhe një, jo të ndërpreva shumë. Për shembull, kur profesor Alimi ka ardhur të flasë në një emision për shëndetësinë, dhe po e them tani, ku ishte në panel ministri, që natyrisht krijon një problem dhe tjerë, kanë qenë të kontaktuar të paktën 12 doktor që refuzuan që të vinë të flasin. Sepse ç'më duhet përballë ministrit, pse ti them unë mendimet e mia, pra çështja është kush del nga ajo përditshmëri për të mbrojtur dhe një ide të vetën. Absolutisht po. Unë kam shumë të vështirë të rekomandoj pedagog të brendshëm të Universitetit Tiranës për të shfaqur në ligjërime publike mediatike. Ndërkohë që kur gjenden të nesërmen, kur dëgjojnë një emision të tmerrsisht keq,
din shumë mirë të gjykojnë se çfarë nuk shkon mirë tek ai lloj ligjërimi, por të marrin vendimin që të thonë fjalën e tyre në një ligjërim tillë nuk e bëjnë. Unë e kam përdit këtë situatë. Nuk e kam përdit. Tani, diskutimi që dua të sjell unë këtu, ka dhe unë nuk diskutoj që ka dhe intelektual që bëjnë pjesën e tyre, nuk diskutojmë që këtu të gjithë nuk e bëjnë. Por në majorancë unë shikoj një gjë. Në majorancë unë shikoj një gjë. Shkrimet që ti thua nëpër gazeta. Gjithçka që ligjërojnë përgjithsisht në një totalitet madh intelektualët tanë, janë koheziv, janë dakord me njëri tjetrin për çdo gjë që s'duhet jenë dakord. Do me thënë, çfarë nuk duhet të jetë, jemi të gjithë dakord. Çfarë nuk shkon mirë, jemi të gjithë dakord. Kur vjen diskutimi, çfarë duhet bërë ndryshe, çfarë është bërë, këtu ndahemi në seksione politike. Do me thënë, në këtë moment mungon totalisht mendimi i vërtet intelektual. Ke gjëja që bëhet dhe ke gjëja që duhet ndryshoj. Ke gjëra që si janë mirë, intelektualët gjenden gjithandej. Din të identifikojnë thua? Kjo është logjika e iniciativës. Nuk paragjikon problematikat, nuk është ashtu. Personaliteti tyre përballë forcës. E kaloj pak nga tema. Më falë, do t'ju bëj një... Jo, me që folëm për del për te. Jo, do të them, neve këtu... Jo, përveç asaj, fillimisht do të them, a nuk kaluan kufit e gentilesës se po flasin vetëm femrat? Apo në? E pra. Ne jemi 1, 2, 3... Prandaj po them, jeni me vlerë shumë. Problemi është ky. Do ta kap dhe këtë problemin që të këtyre intelektualëve, të cilët shkruajnë, të cilët ju po thoni që nuk vinë në programet televizive, që për mua është justifikit. Edhe një gjë, unë do të kap shumë bukur atë që tha Qashku. Për probleme të rëndësishme, për të komunikuar me publikun, duen pikrisht specialistët. Kurse ndodh një absurditet në televizionet tona. Janë një 4-5 analist, do më thënë, për 5 probleme, duhet të diskutojnë 500 vetë, 500 specialist, ju keni zgjedhur problemin tjetër. Keni gjetur 5 specialist që diskutojnë për 500 probleme. Dalim nga tema, po ka një problem. E pra kjo është tema. Tema është pikërisht që edhe për Tiranën, për diskutuar, duhen të thërriten specialistët të profileve të ndryshme, ashtu siç keni menduar sot, dhe jo gjithmonë 4-5 vetë që e vetëm grindet e gjë vetëm gjithë, që zien që për mua... Çështja e dashurisë për qytetin që po dashuria për qytetin, bile janë edhe të dyshim si intelektual. Profesor? Jo, vetëm 2 fjalë do thosha, që ndrojtja e intelektualëve për të dalë, daqë këtu, daqë në media, vjen nga një presion i madh. Për të mbrojtur idetë e tyre më shumë. Për të mbrojtur idetë e tyre, dakord. Vjen edhe nga një presion i madh politik. Dhe thënë, u prezentove me një ide të thonë, ky është këtej. Për një ide tjetër, ky është andej. Idea më kryesore... Profesor, kjo ka ndodhur me gjithë intelektualët e botës. Po, dakord. Dhe në gjitha kohrat. Këtu tek ne është me ashtër. Po, edhe sot. Merr Italinë që kemi afër. Sa flet njëri thonë, është i këtij, është i atij, mbështet. Ideja kryesore e këtij paneli ishte kjo. Ne dolëm nga llogoret. Dhe kjo ide duhet i kurajuar. Do sigurisht edhe pa guxim, edhe të mësohen edhe palët, po themi që shikoni, kemi një grupim që dolën nga llogoret. Nesër mund të vinë edhe të tjerë. Po, vetëm një gjë të vogël, si humor, do të thonë ndoshta edhe hynë edhe synë në këtë, e kupton se s'po dim se çfarë hynë në këtë panel e çfarë nuk hynë. Por problemi, ai keni vënë që mua më shqetëson shumë atmosfera që në këtë atmosferën e zgjedhjeve ka në gazet, në televizion, në radio, hidhen parullat të tilla alarmante që jemi në prag diktature. Ka diktaturë, po afrohet diktatura. Unë nuk e kuptoj, ose unë jam i pa zoti të kuptoj diktaturën, dhe gjithmonë thonë diktatur, dhe cilësojnë si diktator Sali Berishën. Unë do të thonja këtë gjë, më fëllëshin që i pëse më humor, do të thonë, ti thuash Sali Berishës diktator, është njësoj si ti thuash Edi Ramës gjugj. Për nëse këtë do të dalësh bësh debat me opozitën. Mund të vazhdoj pak me atë e Nisin? Jo, 1 minutë, profesor. Po? Para disa mujesh, më erdhi një miku im në zyrë dhe më tha, kam i hadhë. Urdoj, thash, du me u bë kryetar komune, diku. E një gjove, thash, më thu një qa ke nërmën të bësh. Më tha ca gjëra që nuk më bindën. I thash, po do të një mëndi. I thash, për mu, i thash unë, duke pas parasysh eksperiencën time në maternitet me pyetësorët, me gratë e këshu, bëj një pyetësorë gjithë fshatin, shifje qa mendojnë fshatarët.
A kanë probleme shumë ujnë, a kanalizimet, a qerde, e tjere. Dhe mënyra e çdo bashkie, ose kryetari bashkie, për të mbledhur mendime, siç mund të ishte edhe ky grupimi jon, nuk është se ka ndonjë gjë të keqe, po i ndihmon perspektivës më të mirë të qytetit. Dhe po ju them një diçka që presidenti Coca-Colës ka një thënie, midis shumë thënie që qarkullojnë, ai thotë që të jesh i suksesshëm duhet të turbullosh të tashmen. Kështu çdo mendim që përmirëson dhe turbullon të tashmen, do të sjellë një diçka më të mirë për qytetarët në rastin tonë. Spotin publicitare kthehemi për pjesën e tretë. Jemi kthyer sërish në transmetim për momentet e fundit të këtij emisioni, doja nga secili prej të ftuarve të sotëm, pra 8 ftuarve, të kap një koment të fundit përpara se ta mbyll, me atë se si ai i sugjeron një votuesi sot, pavarësisht se për cilën forcë politike do votoj, që të vendos përpara se të hedhë votën e tij. Zoti Çashku, megjithamë ajo pjesa që ndikimi intelektualit për ta edukuar elektoratin. Së pari njëherë jam me këtë, domethënë që të jetë në një moment së paku minimalisht meditimi. Çfarë do të thotë, nuk është çështja e një reagimi imediat për atë çka çdo qytetar do vendosi, duke i bërë thjesht një llogari vetvetes. Çfarë, ku ndodhem dhe çfarë mund të jetë më e bukur në jetën time. Ky proces meditimi, mendoj unë, do ta heq një herë nga gjithë ky lloj elektrizimi i cili po mendoj dhe e them këtë gjë, më duket artificial, nuk arrin do të them vërtetën edhe liderëve aktual do t'i dëshiroja e flas qofte dhe Ramës, qofte dhe zotit Berisha, kur janë me masa të mëdhaja, njerëzish flasin me tone më kështu, do të dëshiroja që në këtë rast atë që bën Basha, që nuk ka, shof që ka një stof që nuk ka ulurimën, nuk ka të bërtitur, nuk ka britmën. Në këtë drejtim, do me thënë, do të sugjeroja në këto ditë që jemi të ulim tonet edhe në ato lloj parashtrime që bëjmë për para elektoratit, po nga ana tjetër elektorati do i dëshiroja që të ketë një proces të qetë meditimi, parën viktimë e asnjë lloj momenti që mundet në një moment na japë një zgjidhje të gabuar për të ardhmen. Si e gjindi? Unë do sugjeroja... Mos jesh fare, se jemi pak shqiptar në këtë drejtim. Gradualisht, unë mendoj, për shumë kur thua toni që flet zoti Basha, të them vërtetën, mua nuk më shqetëson në televizor. Flet me një ton që kam dëshirë të dëgjoj çfarë do thot më tej, sepse kur ngrihet toni pastaj humbet dhe mendimi. Mund t'i duket i dobët një militanti. Unë nuk e di, mundet jemi mësuar ose ju shqejmë kështu militantët, po mundet jetë dhe një çmim për të paguar, për të futur një kulturë të re politike në jetën e vendit, për të futur një lloj fjalori të ri në jetën shqiptare. Unë do thoja që të mendojmë të ardhmen duke investuar tek e sotmja. Që do thot? Që do të thot t'i bëjmë një nder brezave që vinë, duke pasur parasysh veten tonë, duke filluar nga vetja jonë, duke qenë ne ndryshimi, që të cimentojmë të ardhmen e tyre. Investim për të ardhmen. Unë, sepse u kapa të Çashku që tha si duket të dyve me që është problemi artit, kapim edhe anën e jashtme të paraqitjes. Unë duke qenë në këto kohë pedagog, jo, përveç karikaturistit, po pedagog në Universitetin Evropian Tiranës dhe jap një nga lëndët më të bukura, arti i të folurit të publik. Dhe është një nga, me të vërtet, nga shkencat sot, dhe do të shikonja dhe do të thonja që falas, do të jep një leksione dhe praktika politikanëve se si duhet flasin, ku duhet ta ngrenë zërin, ku duhet ta ulin, dhe më tepër do të jep një leksion aty kur duhet heshti. Do vi, që është më rëndësishmja, do vi dhe unë profesor të mjepni ca leksione, qofse e pranoni me krejsi. Me të vërtet, është një literaturë dhe është një shkencë e fundit. Zoti Kosova? Unë do thoja që... Po jo vetëm për partinë tuaj, për më gjithë. Nga vlerësimi se si hedh votën, varet e ardhmja e vendit. Të se kam lexuar as i vend duket, se mos e ka dhënë një. Pyetja është e vështirë. Padyshim. Kuptimin që çfarë themi ne mund të ketë ndikime. Nuk thash pavarësisht se kujt do të votojnë. Po, pavarësisht se kusht do të jepet vota, qytetari është i lirë dhe në këtë rast realizon një nga të drejtat e tij kushtetuese,
U them që duhet mendoj për përgjegjësinë që ka secili nga ne me votën që hedh. Do të thotë që nuk ka të bëjë vetëm me mua, por ka të bëjë me të gjithë shoqërinë, me gjithë komunitetin. Elsa? Unë nuk do shkoj drejt për drejt të pyetja, sepse nuk më intereson shumë, them drejtën, më shumë desha të vazhdoja pak atë që... Jo, po se po ju më thatë që duhet edukuar qytetarit, tani më thuaj... Po, të lidhet dhe me këta. Në lidhje me atë që tha, që nisi profesori dhe vazhdoj grida në lidhje me pozicionin e intelektualit, që unë mendoj se është shumë e rëndësishme ajo që tha grida, që janë shumë unanim kur vjen puna në grup dhe askush nuk është në gjendje të përballojë, të bëjnë ndryshimin. E identifikojnë të të keqen dhe të mirën, por nuk vinë asnjëherë për ta. Nuk bëjnë do ndryshimin. Edhe kjo është një nga çështjet të cilat ne duhet ta shohim në veten tonë, ta diskutojmë me njëri tjetrin, ta themi sa më shpesh në media ata që mund të dalin. Fakti që ata nuk vinë dhe të përballojnë me kamerën për mua nuk përbën fare nuk është fare një vlerësim se është apo s'është intelektual. Kjo s'ka të bëj fare, sepse njeriu kjo është shumë personale. Është puna se çfarë provon ai, çfarë është në gjendje të thotë qoftë në një mbledhje të fakultetit dhe sa është në gjendje të ndryshojë dhe të jetë i guximshëm për të thënë mendimin e tij, pa pasur nevojën e një oportuniteti të mundshëm që do t'i krijonte një interes, për shembull, të mirë në interesi personal. Ajo që mendoj që është shumë e rëndësishme përsëri që mund të jetë një pikë diskutimi është se sa jemi mësuar ne ta themi fjalën hapur, sa janë mësuar të vegjëlit ata që ne flasim, që të flasin hapur, të thonë mendimin e tyre, sepse shohim që politika ndërhyn kaq shumë në çdo shtëpi, ajsa dhe fatosat tani kanë qenë pjesë e fushatës, edhe pionerët kanë qenë pjesë e fushatës, dhe më kujtojnë fatosat. Eksakt, pra prandaj them me ironi, se më duk vetja sikur shikoje fatosat dhe pionerët e Enverit të dikurshëm. Dhe ky është problemi i madh i atyre që ne i quajmë intelektual, që po i përdorin këto masa për të mos ju krijuar një të ardhme të qetë, se ne i bëjmë të shqet njerëzit në këtë formë. Dhe ajo që do ta lidhja drejt për drejt me atë që kërkove është që njerëzit duhet kuptojnë që së pari janë qytetarë të një vendi, që shkelin në një rrugë, që marrin frymë në një qytet, që e kanë të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre atje ku ata jetojnë dhe atje ku ju i nevojitet të kenë komunitet sa më të shëndosh, sa më logjik, sa më human, dhe të bashkëpunojnë me ata të politikanët, ju imponojnë që të bashkëpunojnë në mënyrë njerëzore, dhe mos mendojnë se duhet të ndahen patjetër politikisht. Politika akoma për fat të keq në Shqipëri funksionon si një gjë virtuale. Nuk kemi as teori politike, nuk kemi as logjik politike, sepse nuk dim ta vëmë politikën në zbatim tonën dhe të qytetarëve. Për këtë arsye them se politikën ne nuk duhet ta largojmë sa më tepër nga e përditshmja jon, por të mendojmë se a mund të jemi më mirë me njërin apo me tjetrin kandidat që na ofrohet? Kjo është një pyetje që duhet ta bëjmë gjithë, mendoj. Mirë, unë kam përshtypjen që njerëzit kanë kuptuar që cilësia e jetës nuk fillon dhe nuk mbaron tashmë tek dera e shtëpisë, që kishim një problem të madh këtu e disa vite përpara. E kanë kuptuar që komuniteti është pjesë e cilësisë jetës tyre. Gjithsej jo funksionale akoma. Patjetër, po kemi hyrë ke kjo mendësi që komuniteti është pjesë e cilësisë jetës individuale. Tani nga ana tjetër, kur bëjnë sondazh për zgjedhjet mira apo jo, diskutojnë një nga problemet për shembull që OSBE-ja diskutonte ishte vota komunitare. Unë nuk shqetësohem për votën komunitare në zonat e thella të Shqipërisë, po flas për Tiranën në këtë moment. Mua më shqetëson vota komunitare në mendësi. Që do të thotë, problemi im është trashëgimi i mendësisë politike. Dhe ajo që unë i drejtohem gjithmonë atij brezi i cili rishtazi voton. Se problemi i parë është që të shkojë të votojë dhe mos t'ia jap votën askujt, se kemi edhe një problem të madh këtu. Unë do t'i lutesha të gjithëve që të shkonin të votonin, sepse ky është akti i parë i një angazhimi. S'ka rëndësi se kujt ja japin votën. Momenti i dytë është, ju lutem të mos një popull që ka vuajtur për votën e lirë të paktën 50 vjet. Pafund. Dhe momenti i dytë është problemi i madh që kemi ne nga studimet që bëjmë është që shikojmë që qaset shumë mirë vota e një njeriu me votën e ideologjisë politike të familjes. Tani a është e mundur që sepse problemi është që përpara votën nuk e çon inati. Ideologjia politike e trashëguar ka një lloj inati në mënyrën se si vijon për forcë zakoni.
botën nuk e qonë për para kyinati, botën e qonë për para dashuria. Në këtë kontekst, na duhet të refleksojmë, a është e mirë kjo trashëgimi politike që kemi lënë pas, dhe a duhet të reflektojmë ne për një ndryshim dhe brenda vetvetes dhe brenda familjes. Në këtë kontekst, unë do t'isha kundër votës komunitare në mentalitet. Zoti Kasero? Unë nuk do të them, nuk do flas me fjalët e mia. Do flas me fjalët e Konicës. Në një moment a i thot edhe në librin e fundit që është botuar nga ekonomi, përmend këtë citat, nuk mujtohet saktësisht citati, po i thot kështu. Shqiptarët duhet jetojnë në mënyrë të tillë që në Shqipëri të ketë mirë kuptim dhe Shqipëria jashtë kufive të ketë nder. Unë kujtoj që ky duhet jetë synimi ynë. Para dhe pas votës. Dhe slogani. Dhe slogani. Do të them diçka fare të vogël, njësi. Kam përshtypjen që sot në këtë panel nuk ja ke arritur qëllimit, nuk e ka arritur objektivin e përhershëm. Sepse nuk u grindëm, nuk bëm sherrë, nuk u zum. Grindet nesër kandidat të Imarës. A do vinë ata, e Po, mos keme rak është e alternuar java që të ketë edhe sherrë dhe mendime, kështu që mos nuk ka asgjë, mbetet vetëm t'i falenderoj të 8 ftuarit që ishin sotëm, një po e quaj përzgjedhje imja për grupin prej 31 intelektualësh të cilët tentuan të krijojnë një institucion ose një forum që të sugjerojë ose të jo vetëm të pyes, por edhe të këshillojnë në një farë mënyrë dy kandidatët kryesor për Bashkinë e Tiranës, zotin Rama dhe zotin Basha, një tentativë e cila ka pasur 2 seanca, pretendohet se mendohet që ky forum ose kjo iniciativë do të vijojë dhe më të pasme, pra ajo që quhet Iniciativa për Tiranën. Do rishjemi sërish nesër mbrëmje në orën 22:30 në ballavaqimin e kandidatëve për Bashkinë e Imarës, një bashki e vogël, por me një problematikë shumë të madhe që lidhet qoftë me problemet e brendshme të bashkisë, por qoftë edhe me territorin që ajo administron në një nga zonat më të rëndësishme turistike të Shqipërisë. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje.